Palem pa këtë... Palem pa këtë... Doha më banin. Qa do përma? Doha më prerje në Youtube. Ka që mjaftë. Do nga demonetizojnë. Mi afto, mi Si be dhe filloj me këtë podcast, mm -hmm. me definicionin e fjallës konspiracion. E u, Konspiracion. Mm -hmm. Plan i një grupi njerëzish, a organizate, për të bërë diçka të jashliqme ose të dëmshme. Ka që? Ka qështu. Sa shku një njështë e që njështë? Shme keqë e pleksi, ka mundësitë, është website-i, fjall.la, që ju më sulmojni në mënyrë mëta. Po ty, ati e shikoj, shikoj e diku tjetër. Po ku ta shomo? Po shikoj e anglishtë -ple, e pleksi, shikoj e shikoj e fjall.la. Ah, ok, një sekundë, mi se mi. E këtë lidur me poxin. Po si i thonë, konspiratistë, Që, jo. <laughs> po. Ti je konspiracist. Po si e kërkon fjalën konspiracion? Konspiracion. Konspiracion. <laughs> je jo, konspiracist. Dale, dale. Konspiracist. <laughs> a secret plan by a group to do something unlawful or harmful. Ajo e fjala pikale. Po pra, e <laughs> njësoj. Përshëndetje miqëmi, edhe miqtë Sibes, edhe jo të tutë vetë. edhe miqtë e Neos, edhe në të podcast në fenën dërmi që parashikohen të, të, të thyen tabu, të, të bjen qeveri, të digjen uh, do të do, do të maskohen gjitha jemi jemi jo jo plak është 99 po po 33 u b nuk, nuk kam mëshirë s'ndodhi asgjë <laughs> Gjashtë e gjashtë o bësë dodi asje, ja? shpresëm të nëthë e nëndët pak Oje, të mishë. Po, mish. ta që jemi me këto, se që kemi pasur të fëmijët e lumit, fëmijët e hënë, se që kemi pasur të kemi pasur të, për, të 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 në, si në jetën e Enea dhe i vde, i, i, i vrar po nga Enea, do të thënë, e solli dhe bëtën, e, e vrau sërish. Nuk sikur njerëzit tashmë janë bër, jo kemi rënë sepse jemi bërë, jetojmë me konspiracion ditë për ditë, si be. Nuk është se kanë. Mirë, mirë, po kemi, shikoj se kur ka një një grup specifik që e përmend që janë këta vëllezërit dhe Erësirës ose nga këta. Po. Kto e bëjnë shumë të vëllezërit të E, bëjnë shumë. shumë të mistershme gjë. Kurse kur kemi asnjë një një target, duhet kemi një një gjë për Po kemi në target. Do të flasim sot në këtë episod miq. Ka shumë vendi. Dallë se A, jemi. Ka, nuk, ka ardhmë momenti akoma. Jo, s'ka ardhmë momenti akoma. Tani është momenti të falenderojmë njerëzit që që na ndjekin dhe që donojnë që kanë donuar fort këtë javë mi se mi faleminderit dalë do ta përmend çike më se kanë dhënë shumë lek çunat. Po ja, o kanë dhuruar apo kanë kanë dhuruar goxha lek dalë ç'sh ky. Hani çka goditë direkt atë. Do vish, do vish ku jemi. jemi. Mi stan faleminderit shumë për donacionet tuaja, sidomos uh, mikun ton, uh, mikun ton dalë të gjej emailin ku është. Si mikun ton. Nga që ka dhënë shumë do t'ja përmendesh emailin. <laughs> jo, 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 jo. Shikoj se është shifër e madhe plak. Ore ku ja çova unë ato valla, dale. Po ne mos të nxjerrim këtu, ha. Jo, do i nxjerrim aty. O ne atë lutem nxjerri pak emrat e, e çunave këtu që na kanë dënuar të javë. Porce, se është vërtet. Do dalin vërtet. Jo, do i nxjerrim vërtet se janë për të për të vlerësuar. Faleminderit Klevin edhe Ermalin, Ermalin që e ne. Ne ka E ne. Çiko. Kjo që ai përmend me emrin u bëm shumë si ta tallavasi që. Se, që e fusi në në këngë emrin. Po shumë mirë më blet. Pastaj po deri sot thjesht i kemi nxjerrë emrin, kështu që falem deri këtu. Tani këta që nga që dhan përmendu... si shumë këta, ja jo përmendin. Dalë sibe, be. <laughs> po, kush jep? Ai kanë lekë ta tallavas. <laughs> <A>, po. <pa>, për... <laughs> jo si be dalë ta qartsojm. Kush jep 2000 euro është në podcast më blet. <laughs> jo ta qartsojm gjë, në, kush jep 2000 euro plakë i ftuar. Do të pyesim për jetën, do të pyesim për prindërit, do të pyesim për të dashurin, për të dashurin nëse është gocë. Po se ose, ose djalë mund të jetë, pse? Si be? Hmm. Kam një konspiracion për ty dhe ta fillojmë direkt të këtë maskarad 99. Mm -hmm. Kam një konspiracion që ti e ke hasur shpesh, po pak e kemi, e kemi diskutuar. Ajo. Po për ditë e shohim. Ora këta që shesin ato si dit. Çfarë shesin ato si dit në rrugovlla? Këngë. Si këngë më plak? <laughs> po kush më, kush blej më, më, më si dit? Po si, po çfarë si di, është të kështu, është të makinë e vjetër. Ka që kanë makina të vjetra. Çfarë është, është ndonjë potpuri ai? Çfarë është ai? Po ta potpuri ti shesni fort. Po më thua, pastron lek me. Po ora seriozisht, domethënë, ta fa me njerëzin në komente. Çfarë shesin ata më blaq? Si si rin me ata si din që a bën kështu më? Si di, me këngë, çfarë? Po më çka këngë? Me popullore, me me popullore, me greke, me gjëra. Martela Toskën. Jo. Tallësh ti. Po sa lekë si di tallë? Se mua vjen zorti pyet sa lekë. 2-3000 do janë, ja 5. 5000 lekë. Po ja, më shumë, po se 200 lekë nuk janë. Shumë anixhe, ti desha le pa puro sot anixhe, shumë anixhe. Ah, shumë po. Ja, Desha le pa puro sot. Kot si bëjë skandal. <të> Kjo është peta ime parë, si vetë u e zaurua shpejt vetë. Le të kalojmë në temën e javës. E dyta është këta të këta që xhonglojnë rrugëve. Pse më plak atyre rë meriton lekë më burr. Ata japin show ata ta, ta bëjnë jetën më të bukur më blaq. Pse? Imagjino. Po pse më blaq ti pret në trafik, pret 74 sekonda. Domthon ti ke ditë, domthon ke ditën më të stresuar jtës, shum, po. të jetës, për shembull, të ka ndodhur çast po. të ka ndodhur. Edhe edhe në ndalon dhe në semafor mezi po pret, edhe po. të dela i para <laughs> A është i më doli ky këtë të... po prisi atë. Po më blaq ta heq pak atë stresin. Pastaj atë si jep një lekë. I po bën bashkia ato apo Mos si e bashkia thua? Po besoj. Jo, ma ta janë të huaj Po po nuk është ai u jep lekë njëri aty. Ata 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 smarin lekë. Po si do të dalin aty edhe pastaj ikin. Po pres llogarisin mirë atë kohën që 10 sekondat e fundit ti kem për të mbledh lekë. Jo, më duket se i paguan bashkia, kanë një kështu. Si e ne aty i pa planin ekonomik çuna, do të se ka bërë shok atë, ka shkëmbyr letra me me Ermalin, më kupton? Dhe ma të vim në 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 një pikë në konspiracionin tamam. Erdogan ishte në Shqipëri miq, baba Erdogan dhe u çmend vendi, u bllokua gjithë me me të drejtë që u bllokua qyteti, se normalisht sa? nuk ja, po jo, se nuk ja siguron dot. Do të thonë sigurinë fizike e një personazhi aq të famshëm të rëndësishëm politikisht. Kontroversial, se është kontroversial Erdogan, mos e harojmë. Më, më kupton, por që më shumë pushtet, diktator absolut, nuk ja sigurojmë dot sigurinë në një vend kaq vogël sa Shqipëria. E po kur dalin këta tanët me eskorta kështu me që hapen Po imagjino Erdogan. Xhamia më e madhe në Ballkan, miqtë mi, është tashmë. Më e madhe në Ballkan, unë plak. Po, xhamia më e madhe më e madhe në Ballkan më mi i semë është tashmë në Shqipëri. Xhamia me që Ai tho ka 4 vite që është bërë ajo. Po, po mirë, mi ideja që i na dhe tashmë a... gjithë ndjekësit e edha, edha televizori. Edha televizori. Uh, e dha televizori. Ja, e dha televizori. Ë e çuditshme është që kryetari i komunitetit musliman nuk ishte i ftuar si bën në inaugurimin atë. Është Gulenist Është Gulenist ai. Ja, shikojmë. Edhe Baba Erdogani është shpreh me tone të forta ndaj Izraelit, që ne me Izraelin jemi Po po. fort. E ka, ka shprehur ai gjithmonë. Ku ngre pyetën tani si populli thjesht janë si be. Ku qëndronë e vërteta? Ku jemi ne? Jemi në Turqi, jemi Izrael, jemi pro. Çfarë qëndrimi kemi ne si shtet? Çfarë qendrimi kemi ne? Çfarë qendrimi ka qeveria on si be? Ndaj. Po e, e tha, tha dera më që un me baba Erdoganin ndajmi vetëm te kjo pika me Izraelin që ne jemi me Izraelin kurse. Ky është të me Palestinën. Po. Po çfarë tjetër na lidh? do më thonë, se kuptoj të qana Leku. Leku, plus po se qana jabin ka. Plus që shiko, se u, u shit masivisht, si kur kjo erdi vetëm për të përruar atë gjamin, oh. po në fakt, po të shikosh, po të shikosh, do më thë në ishin në nëshkruan një tre marveshe të tjera, oh. Këtë, që ishte marveshja për bujqësin, marveshja për arsimin dhe marveshja për median. Çfarë marrësh janë ato? Çfarë marrësh në Vermedian, sa kuptoj? E pra. Po si janë diku ato? Në, në lajme u tha kështu erdhi për xhamin, në xhamia namazjas, në xhamia kështu, xhamia ashtu. Plus u nështruan në edhe ja tre marrëveshje për bujësinë arsimin edhe edhe median, edhe kaq, asnjë lloj shpjegimi domoshta. Po çfarë janë diku këto? Si janë si te Po për... si ka zbërthyer ato kujt? Po ja pra si nuk nuk i zbërtheu ashtu. Ashtu kibi. Nuk u mor njëri gjatë me këto. Domethënë të bësh marrëveshje me për median, me një diktator. Më duken çike jo normale. Ço e pak zërin, nice, se nuk dëgjon populli. Po, po, në Shqipëri që po, samit samiti i Bashkimit Evropian. Po për roaming, që bën atë marrveshjen për roaming. Mi xhako det fort fare Po të bësh marrveshje me një shtet diktatorial, media në Turqi është po po plakësh. Ja është shkelur kështu plak. pastaj një një lajm që do të ngasim ishte që do hapet një universitet turk në Shqipëri dhe kaq. Po po Rama e përgjinjëstroi që nuk do jetë universitet të, që do të mësohet me detyrim gjuha turqishte, se çka. Po nuk ka problem që do të dëshmë detyrim gjuha turke, po është universitet turk. Shiko, pa tjetër që ka një këto marrveshje që dikush duhet të zbardhë, për çfarë janë këto marrveshje? Po po. Do të marrim ne nga një shtet diktatorial për morëm morëm xhamin më të madh në Ballkan, bla. Atraksionin me sa duket turistik se Nuk është turistika, jo, ajo, është që të dalim te pika që më Po, të dalim te pika si be. Që Ta më ton... shqetëson më shumë mua po. është po, kënga e Hoxhës aty apo bler. Pse çfarë të shqetëson te kënga e Hoxhës? Është të mëshme, po. Do më e... të thotë ka ka volum. Është të mëshëm volumi për, zëri për te, i Hoxhës? Është të mëshëm e parë është volumi që shumë i lartë njëherë. Po? Që do të dëgjohet edhe unë dëgjoj nga shtëpia pavarësisht se nuk jam aty afër. Edhe Azeri aty hoje sot pak të, të ndrojn hoxhën ku diun. E ka zërin shumë të keq, ka horror apo. Po kjo është është të... një çik si ti pak fare të ngjirur sa për të dhënë ato shihet horor, edhe shumë i lartë. Nuk ka nuk, shetë nuk shetë. ka zërin e dur për të kënduar ezanin. Ka zë të, të mëshëm. Po, Plesa, po sepse duhet të jeta çi lart një herë, domethënë aty rreterot ka, ka ka, ka banor. Sa unë djej blaq, jam shumë larg. Unë që, lartë, unë që, unë që jam i, i fesë apo që besoj pse duhet ta dëgjojmë. Ka zonë këtu për mendimin tim, më thën pavarësisht këtyre pjesa që bezdis, se të diskutohet, është që për shembull në datën 10 tetor, pse u zgjodh kjo datë, që është dhe dita e betejës së Vjollit Skënderbeut. Oo! Oh, po. Ashtu është ne? Po. Edhe tallështi si më. Gjithmonë po, gjithmonë kanë një gjë të tillë që lidhet me Skënderbeun kur bëhet fjalë. Ne ose po, e mbulojnë ose i bëjnë ka një çështë. Se domethënë në 10 vjetor para 500 vjetësh kemi prerë koka turqish, edhe tashmë vjen turku të, të na po, sa të bën ligjin. Po, po mirë, po mirë, vjen vjen të në vjetra turqish osmanlinç, sa Turqia perandoria tërë ishte shumë komshe, më thën se ka ngel turqi ti Osman nuk kanë thjesht ça kosh erdhën në ne, mishem, ne kemi e, qenë Osmanli wow. një moment. Jo më jo dakor, shiko, <laughs> mua nuk më shqetson, mua nuk më shqetson, mua Axhamia një është shumë e bukur, le të themi atë që është. Po po na an, po. Një, an, një, an, jo, an, na pikpamja, jo, na pikpamja simbolike tani një... ka shumë rëndësi. Po, Për vetë pra... datës, katër minaret kanë një simbol në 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 pjesën e perandorisë osmane, se nuk është se ka qenë gjithmonë në shudë. Qa simboli ka në në? Që janë, është kjo pra katër anët e horizontit që do pushton të Sultan Sulejmani që ka parë të ndrën me katër shpatat oh. nga katër anët e horizontit edhe është simbolik kjo. Po po po, po është edhe është në vend shumë strategjik ajo plan. Po po, është vend është mes vendit. Të që vinë. Literalisht është mes vendit. Ajo i i i godet në në thonë ata. Po çfarë po ndodh shumë si be shtet Bektashi, enklav Bektashi e brenda Shqipërisë. Xhamia e madhe në Ballkan. Pis Formula 1 në Elbasan. Çfarë po ndodh shumë vlek. Formula 1 në Elbasan. Nice. Tallësti ku jeton? Jemi shumë afër, jemi shumë zoti kryeminist tha që jemi shumë afër realizimit të të pistë se vëmë. Shikoni që kur ke pistë më, e, më fal, kur ke xhamin më të madh në Ballkan, nuk është atë çuditë. Do robi dhe një, kesh, një pistë për <laughs> <laughs> Do robi një ku po vëmë kështu mos i bë. Çfarë ujra është po? Po kjo është ditë ashi, kjo në fakt. Ora shumë 200 duket kjo olla tani se po bëmë. Ma 200 akoma ishte kjo pjesa që doli Baba Mondi fali për që jemi vlezër me Izraelin edhe kështu. Si, pse për krajë Izraelin Baba Mondi? Po. Qa thua e më përdo? Kjo që për, ka lejmë nërkomtaru? Ta një në që përse të bëhet shteti Bektashi, uh, arrojë ti që shtetet islamike ta njofin shteti po, Bektashi. Po, se nuk e, janë kunder, po, në... se është herezisit të është Bektashizmi në paralelizit. Do më thënë, ku do në përbot Bektashizmi njifet si gjë heretike, si sekt? Do më thënë, ata nuk përdorin të njëtën terminologji, po është pak asumë që qëhet here, herezi. Pra. Në Po mirë, Kjema të njëta të njëta doktrina kanë ata si Islami, Bektashin? Me Kur'an janë. Po, me Kur'an janë, domethënë besojnë në interpretime të ndryshme. Të janë më liberal më duket. Po pinë rakio, janë bën drutër ditën. Po hati ç'është? Bektashi apo Kush është? Hati. A që bën video me Lamborghini, ç'është? Ç'është më? A jimohati, opor, e mohati apo bura? Muslimane me Se do, se do. Ti bëna do vitin me Porsche me me. Se do. Si e kam ai, Amo si se një vrim këtu më blet. Po çesh me kjo hati. <laughs> ua më plek, hati më plek. Hatir, hati do po hati. Po se do. Ua jo më çe bën me, ua si e ka buri setim, hati. Ba... Si ka buri hati. Ua po si po plek se është e famshme në Instagram o bur. E po se ti më, që jo që më plek? Pa, nuk e di se pa. Sa më çjo që patentën më plek? Po nuk e di më fare. Ua. I paskanë jo patentën hati. Si do sa lajmësh bën blet, kanë hiç patentën hati. Breaking news, i hiqet patenta hatit. Do me thonë, kjo është situata me, me bektashizmi në dërkomtar, që nuk njifet përvecën në Shqipëri. Jo, jo, jo më, komuniteti islamik nuk e njef. Po, shtetet islamike nuk besoj se do të njofin si shtetë këtë enklavën. Po, më, një pjot e ka mund. Jo, ja, jo. Ja. Baba Mondi për shumë duhet ishte ishte ftuar në çeljen e në ndërkalljen e xhamisë. Mm. Ja, ja, po ja, jo, po jo, ska Jo? Në ndërkallje, jo. <laughs> jo, unë skuptoj këtë pse duhet kjo enklava e bektashive. Më thënë se marrin si paralelizën Vatikanin, po nuk, nuk besoj se... O, e nga pa masuhet për turizëm, o plak. E pa din... shtë turizëm, o turizëm, ajo aty është. Kryimi Vatikanit... Vene, vizitaj Shumë vonë, është 1920 a ka pas një benefit shumë të madh Italia që u kriju Vatikani, sepse mori katër qytete i kalun shtetit që ishin në prënsit papës, si të ushin pa. shtete papale, dhe u bë një sh, mini shteti vogël në këmbim të kësajt, kurse ne nuk është se fitojmë është si të kishte babamondi tiranën durë si në Elbasanin dhe ne ti thonim kriotë të ti edhe na jebë këto. Kjo ka qenë historia e Vatikanit, do të thënë nuk ka ndonjë paralelizëm, ne sfërfitojmë ne gjë. Jo, teo, teoritë janë që sfërfitojmë ne, por përfiton në Rama. Po për çfarë përfiton? Po për, përfiton votat e Bektashimëve njëherë para. Po ç 13 veta më? Sa me Bektashim? Ta lësh ti. Pse sa jo, ka bërë kjo shumë? Pafund më çfarë thua? Shumë? shumë. Po jo, ka shumë më. Shifra dua, shifra. Po tash se dijon sa janë, po janë më shumë, janë më për të ndikuar goxhën në vota. Edhe e dyta është që plak është levatriçe e madhe ajo. Po po. Pastrohet lek kështu. Po Frikshëm edhe është është pastrohet zyrtarisht tash. Edhe lavatriçe me 90 gradë besoj. Që s'kan institucionet të juridike, institucionet e Shqipërisë. Mirë. Tash ajo është domosdoshmë zyrtarizohet si Lari edhe do të bëj pista aty brenda aty. Jo po s'bë. Nuk bën baba mondi ne, ne, ne. A, baba vetëm pastron. Jo, shikoj se Bektashit kanë kanë histori shumë të pastër. Po, mirë, historia është tjetër gjë, tash më është tjetër gjë. Shumë mistik, do të thënë nuk para janë përzi shumë me si, këtë. Po si vë po këy ne si di nga Bektashit. Ti i dhe Leku kështu. Ne ashtu Po, nuk i ka dalë asnjë herë, domethën këto si lufta. Ka dalë, i dol i doli emri në këto këto të, të, të Sky që janë Kto... këto. <laughs> ljuft, e përmendin këta. Baba Mondi i doli emrin në Sky. Luftrat që janë bërë brenda kmsh për shembull në vitet 90 se kush do e marri, për shtetin sot, sot, dhe mafia. Sot sot. Sot Nuk i kam pas këta. I sot i doli emri i doli emri Baba Mondit në këto. Po pse u Po çfarë dorë i ka Baba Mondit? Sa kuptoj apo më duket shumë bizarro. Po mire, në klava me e vogën në botë vlatë që do isha në Shqipëri, do isha super lalë. Që është pa lidhja, është kosë. Nështë tishtë, do me duke që është për një arstu e jo për që është tjetë respekti, apo që se duhet, na duhet, erdi momenti që dhe të kemi shtetin në bektashi, nuk është e me ndonë të njëri këtë. Po, do me dhe... Edhe e bëri para zjerjeve, edhe kjo në kabën për dyshime, kështë që... Ja mori likën se Bektashi i kishte likën. I kishte likën në në sjellën e vet. në shkonte në Po jo se liga bën palestër plak e kalon atë sport fara është tu lodru maleve tu tu et tu më kupton. Po për pistën e Elbasan, çfarë mendoni ju? Po plak seriozisht po bën pistë Formula 1. Po tha që do të ndodhë një bum i madh në ekonominë vendase. Pisa e Formula 1. Strateg është njeriu vlla. Po strategu janë budalle që Basan, Pse budalle si që? Siç kemi habet pisë Formula 1 në Elbasan. Për çfarë? Pse mos i vetë çka kam vlla? Por s'mund të gjej kaq të parë. Po ka shumë gjëra të tjera para për të bërë sa pisa e Formula 1 ose tash. Po pse mos? Po pse mos do u insta gatoror të budallaje ti vlla? Do drita ti do buk. Do mos varfëri. Dhe dele dhe de është sigurisht shuaritje e madhe që. Do zero pund, kriminalitet. Budallaje ti. Më në fund ja dolëm. <laughs> Po pis Formula 1 aty olla. Nëse që tjetër ishte lajmi sot në ditën e sotme, sot që do dalë ky podcast, hmm. po vin nga Italia si be. Po vin nga Italia binte Melonin. Na, do, do vin ata. emigrantët e emigrantët, e emigrantët e paligjshëm. Mishë mi që mir, tani që po flasim, ndërkohë që po flasim në Lezhë, në jo në, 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 Gjadër, po embarkohen. Pjesa më problematike e gjithë po, po tani, ata që s'do të mba Ata që s'do Italia, Italia ne i ka sende në Shqipëri. E, po me dhe... supozimin që ata do vinë këtu sa për të uria të Jo më pa tjetër, Do, vingtu, pa tjetër, do, vengtu, dhe, do, dhe, do, do pratsojnë dokumentat ata. Po pëse si, në Napoli, problematike më më, e, si që në Napoli më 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 shetë, më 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 I kanë marrë, i kanë sjetë në gjadër, në lezhë. Ate do vinë, do plasënë dokumenta, do mbushin formularë ata dhe do presin në rjatë dërësimit Unë un një un gjë kam se do, do t'ingulloj pak që diqëm tani, po nuk më intereson se ta shumë Shumë nof kam i kanë gjithur plak Po momentalisht, Shqipria është nga vëndet më të sigurta në Europë plak Do më thonë, e kemi këtë fatë mirë përtej si, krimit të organizuar Të sigur për qëfarë, se... Po të, të siguria ka shumë. Të sigur, Të sigurt për një për jetën e njeriu, më plaqë është vend i sigurt nuk në Shqipëri, nuk ka se kanë një... i sigurt për çfarë, që të, që nuk të grabisin natën. Se i sigurt nga ana spitalore nuk e nga nga mjekësia dhe nga. Jo, jo, tani mos u merr me këto gjëra arkaike ti, un po të -të... Kiti, them mos u zbrasi, po, mos u presin. Për kështu për probleme shëndetësore vëlla mos u merr me ne. Ne pastaj -të, të grabisin po dorën natën të grabisin. Po, grabisin. Kaq. Po. Pse çfarë dohet? Në Shqipëri apo Tirana? Tani ne kemi pist Formula 1 këtu, hallë këti tani, tani era aty tani. Po ne çfarë thotë të kisi bëj atë? Nëse këtu në Shqipëri po na vjen një kondigent, jo dhe aq lumi. Ole, jo ore ajq. me pak fjalë, po vjen një kondigent që Italia nuk e do. Po. Dhe Italia ka shumë emigrant, dhe Italia ka shumë Ka vëndi që ka shumë probleme me emigrantët, që është e vërtet, a nuk, nuk ime... Shko, s'ka ja. dhe fajtë si menagjon do të se ja vjen, vjen, mira, mira emigrantë me gomone. Po e, problemi është pse pikërisht në Shqipëri më blaq? Pse pikërisht në një vend që ne nuk... ne e pranuam. Ata, diku do të çonin, po kush ti pranon te e pranon Shqipëria? Po pse më pak qytete Italia gjigante më blaq Shqipëria është e vogël. Po duan të heqin. Po ata duan të nuk është se duan të rivendosin brenda nuk... Italisë. Se ne kemi shumë fare. indianë më shumë në Shqipëri që punojnë në ndërtim dhe bravo ju qoftë, valla punojnë, kanë gjetur, janë Jan futur në shoqëri, jetojnë në bashkë me ne. Se punojnë indianët në ndërtim në Shqipëri. Ua, pafund fare më. Zakonisht indianët punojnë në mjeksi. Plak, Bangladeshas <laughs> ja, ja. apo indian. Jo më indian kam parun, un, pafund fara më plak. Kan dalluar me doktoratura si parun, ande. Vin tu vaje tu. Si e ne, më fal se s'të dëgjova. Bangladeshasit nga indianët s'kan në ndryshim kështu si fytyrë. Një prerë janë Po më ka shumë që punojnë në ndërtim dhe bravo qoftë valla punojnë. Ja, më kupton? Mi. Po mirë, mirë. Po këta kjo pjesa problematike, unë duhet ta di pak, dua më shumë. Sa punëtor do janë këta që Po pun... se çështja është se këta thon vërtet që këta nuk do nuk do vinë për të ndërtuar në Shqipëri, këta do vinë thjesht për të riadhësuar. Po riadhësuar ashtë... ku? Në Shqipëri Sa... do riadhësojnë. Jo, jo, të riadhësojnë ndonjë nga nga kanë vendet e tyre. Po pse si çojnë direkt atë? Problemi është e pa pse do jo, po të dokumentat. Tu do procesohen dhe një pjesë e këtyre dhe mund të kualifikohen për të shkuar në Itali. Mund të rikthehen në Itali, Itali, Itali ose do të kush Plotson. Ore të... për mua le të dhe në Shqipëri kush është do të jetojë në Shqipëri kush përshtatet me jetën tonë. Kush... Kush... No, qo... Po përshtaten ata janë. Jo mos e po pra, domethënë, po kush është problematik, kush është përshtatet me dot vet. <laughs> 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 unë unë mm. një gjë më ndoi kur kur dëgjoj ti la lajme, jo se jo se jam as uh, nuk nuk është se më tremb invazioni na kushdo popullsi tjetër, po thjesht Ora nuk është nuk kemi je ndonjëherë ato që thotë Altin Gojaj. Nuk është se do na poshtojnë no, ajo, ja, po është puna që do mund të krijojnë shumë probleme për njerëzit. Po patjetër ulla, s'ka si problem në Roma, s'ka problem në Barcelona. Do do, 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 do mendon do dalin, do vjedhin, do do, do do me, me probleme akoma as mund të bëjnë ndonjë no, no, ndonjë po, pardunim po, në këtë. Po normal, s'ka, orën s'ka shitar do vitet 90 dollar kemi, vajit në një vend t'rikat, ka pasë shitar që kanë kryer, kanë realizuar krime, kanë bërë vjedhje, kanë bërë vraste, kurrë kanë realizuar krime. Evo nuk flas dot për keq për Jackson team lover për popullin ka, kanë ndërtuar krime. Po, kanë realizuar krime. <laughs> më kupton, është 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 një situatë që mua më bën ndonjëherë të mendoj fjalët e mikut të Enes, Altin Goxhajt, mm -hmm. që flet për 7 pikat e Vasil Vasa Cubrilovic. <laughs> e thonë e nea, apo nuk e di si sa bukur e thotë. <laughs> Vasa Cubrilovic ka qenë një Qa ka qene nja, ka qene... <laughs> të ludhem, më fol pak më shumë për Sobrilovic. Tani, një, uh, ky, ka qene tip akademiku, po jo ta mam... Akademik Jugoslav? Tëm, nuk mund të qush akademik me standartet e sot, me dhe një person që bën një tip momen, memorandumi, se si të zgjidhim problemin shqiptar, që në këtë moment a i e qënë problem faktorit shqiptar, në shqiptar, në shqiptar, në shqiptar, Si t'ja bëjmë do më thënë që, më që më më për andërria sërbet t'jetë më homogjene. Ase të kët... eqim, së të zdukim shqiptarit. Ka bënd këto pikat, do më thënë që nga shpërngullja me forcë, të presionit ekonomik, dhe pjesat e migracionit dhe zëvëndësimit me kolon. Për. A i ka thënë me kolon serb. Shiko sa e bugur, presionit ekonomik, shpërngullja me forcë. A, misë, mi që mi? <laughs> Do me thënë, ky mbajt shumë lartë në Serbi Si mbajt ja, e, lartë, e lartësojnë po, po, është po, Shu mbajet, si sa i Serbis Po, ndërko që është Më thënë, Lum. duket që nga pikat që Po, thot, duket që nga mbije më blek që që Nuk pa, ke një si akademik që frilović. që fletë këshu për Serbët As një blek As një blek Ne kemi shkencëtarë vërtetë. Jo, blek, jo, jo, vërtet Ne nuk kemi as... Shqiv dhe komtaren më blek Luaj me çeki ne o vllata ne na përdhosin ne tani simbolet kombëtare, ne nuk e bëjmë asnjë mishemi. Asnjë nuk e bëjmë o vlla, nuk jemi popull racist. Nuk jemi o vlla, nuk e kemi fare. I mbase jemi racist me njëri tjetrin. Jo pak pak diskutim do. Me me botën jashtë, me shtetet jashtë, ne nuk kemi racist, ne nuk kemi dashaka keq. Nuk as nuk ju thurim. Është puna që nga që kemi qenë shumë të varfër, shumë ignorante dhe këta jashtë i shohim sikur janë më lart se ne nuk prandaj si miracisa, se po po ti ishim ne. Po jemi me njëri tjetër, më pas e kemi brenda atë. Se me këta për shembull jemi miracisa me këto vendet që janë më të varfëra edhe më. Me kë mund blaqë miracisa ne? Me këto vendet që janë më të varfër me kështu. Me Bangladeshi i po i fusim në punë, valla po i bëjmë drejtora valla. Po punë po i, bim... i fusim se, se si sklavë po i. Se unë trajton... jo më blaq ndërtimin paguhet shumë mirë valla. Po trajtohet ndërtimi jo Bangladeshësit. Pse jo më plakse po, jo nga plakse, ana ideologjike dhe... si skleveri i i trajtoj po jo më do kshu... si, po si skreveri... të thënë. Si kur... Po jo më plakse po nuk i trajtoj si skleveri. Ose kur po të shikojmë një zezak në rrugë ose një kështu ka nga kësaj që gjithmonë i shkojnë kështu e prekin sikur Po jo më plakse s'është më. Do të nuk kemi racisme da... ata që janë mbi ne, domethënë zakonisht që janë të tuajt janë më të mirë se ne, i konsiderojmë më të mirë se Mo, nuk më duket më, më që është kjo gjëja o plak domethën shiko mund të jetë patjetër është pak masa mesatare është dikush që s'ka s'ka parë në një një afroamerikan i bën pak çudi mund të jesh në një e po mirë ai është aty më duken kështu sikur si janë njerëz domethën sa është edhe kurioziteti po Tamam, bravo Nice, je shumë e zgjuar. Ka kuriozitet që konstruktiv. Po mirë, nuk e kemi në këtë Uh, këto ofendimin këto dikur kur ishin në tani merresh me këto punë tani që është ka kaluar vite 90 jemi në vite 2024 po tani më dije doli ai lajmi që ishin ata në Shkodër në Shkodër ishin ku ku ishin ata ja, që ishin marrë një kështu një 16 vjeçar <laughs> afgan <laughs> afgan <laughs> ata <laughs> e detyronin të punonte. Sa më përdose muhabeti më ama ja ule. <laughs> Sklavo blaq. Mi po, shiko ata i kanë parë benefite ekonomike. Ktu i bëjnë dhe me fëmijët e vet, me fëmijët e njëri tjetrit. E pra ajo prandaj pra pra po, po them këtë pjesë shfrytëzimi njerëzor e kemi. Njëri pa njëri edhe ajta shfrytëzojmë. Po pra, po, po këtë, këtë po them pra, jo sepse është afgan, mund të ishte edhe gjermane. Këtë po po pra, që janë jo gjermane. Mund të ishte edhe carik, se i ambasadë, pra, është tjetër gjë, po po mos Τις θες νινιερή πανιερία ή το εσφαλίζονται. Το Και τρίτη, ναι, ναι, πέραν τη μόρα εσώ είμαι Pa, jemi më jo direkt. Po po, jemi më mm, kështu. Jo thjesht nga që fillojnë ndërhyjn në ambasadat dhe bëhet problem se po mos. Po ambasadat, se ju, ju shkon ndërmend të atyre se ekzistojnë ambasadat apo po, jo. Po vjen se interesohet shteti jon nga që ndërhyjn në ambasadat. Po sa që bën këto, sa që bën këto lloj veprimesh nuk dinë ata ka ambasadat, s'ka... Po jo, kishim një afgan. në dhe nxjerrin punën në Shkodër. E kam më po Punon kështu lëndët xhamat e Maqionit. Kujdeset dhe. shumë më shumë për Gjermanë. Kto që bëjmë ne për dikeset përdi... sepse i ushtron Krisia ambasadat shtetit ton. Po dakordom, po kjo është në niveli. Porse për Afganistanin s'do me ditë njëri se. Kjo është në niveli institucionalej vetë, po ta njerëzit që bëjnë këto, ase, nëse dinë që ka ambasada. apo. Po dera ty shtrihet se aty, sh trijeta, jose, aty sh, ashtu shtren ndikimi ti e di shumë mirë që po të rafësh një amerikan nuk nuk do ngelesh jo, pas Jo, morë fund. Jo, dhën atomike edhe po rafë. Ore, si ide si, jo si për gjithme e kemi këtë që këta tuaj ti shoj shoj më lart se kur janë më Po po, i shoh më lart drejtë. Më të zgjuar, më të ndritur. Jo gjithmonë. Pash, ore, e për gjithme janë, po them që Po ky afgani 100%. <laughs> Kemi çik si, këta tuaj që janë ekonomikisht edhe që ushtron presion politika e tyre pra mbi ne. Po kush ta që nuk ushtrojnë presion, një eskimez ti mund ta trajtosh si dush. Po po pra këtë po them dhe unë, ata që e shohim që janë një çik atyre ju ju ulën në gjunjë direkt. Po po. se është ambasada, se është presion politika, po se është presion për, po, ekonomik është kjo. Varet në raca, ne ja bëjmë dhe njëri tjetrit. Nuk e kemi me rracën, është thjesht shteti që interesohet më shumë për qytetarët e vet. Ne skemi. Po mirë, edhe për... edhe Romët i kemi kemi qenë rasist me romët, do i kemi diskriminuar te e ndanë, si së varet nga raca, varet shumë nga raca. Po mirë, shiko, është më shumë diskrimin... diskriminim, faret... diskriminim jo më diskriminim, jo në raca më plakë, raca të nga gjëra. Ti e rritë me nga... romët, më plakë, edhe unë jam rritë me, shiko, me jo, personatë komitë është më shumë... Se i ke diskriminu të romët, edhe ata nuk dundë përzien me racën tonë, e kam vetë, dhe Ore, ne ja respektojnë po, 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 që quhet ua racizëm sepse ne nuk i pranojmë martesat me këta. Edhe ata e kanë problem këtë. Jo, bla se ka kaluar jo. Edhe ata po pra, janë racistë. Edhe ata janë racistë, sepse ata janë ëngjë e bën Ne kemi gjet rrugën e përbashkët që jetojmë në shoqëri. Po pra, pra jetojmë bashkë edhe nuk kemi bënë një herë luftë, nuk kemi vranë një herë me njëri tjetrin. Jo, jo, as pak, jo, jo, nuk. Për të shtatën. Jo, bla, jo, vetëm një ngjarë kanë dhënë, bla. Vetëm një ngjarë, nuk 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 janë vranë një për racën në Shqipëri. E e po tash i Një ngjarje po, po një ngjarje. Nuk i po, pranojnë në shkollë apo nuk i marrin në në përpunëra ka pasur. Jo, më bllaq se i, i marrin. Ata nuk, a, nuk a, a, i mar. i ata i duhen më plot. nuk vin. Mami imi, i shkote shtëpi në shtëpi, nuk vin. Le rastet e përvetshme, po tashi çikara, kara ti do të ka. ka, nuk atizem, nuk ka, nuk atizem, ka njëri ke veri, ke keratizën veri jug një, ke ma shkollën, nuk është se si pranon njëri atyri i lutën, vinë shkollën, nuk vinë vetë Nuk e çoj bën. Po mirë, ore, ti të gjë kjo, po që ka racizëm ka tash, nuk mund të provosh. Jo, jo, ka një, e ka një parajykim, po jo racizëm apo blaq, nuk është ajo që Kjo është ti shkosh në ekstrem tani. Gjës që tipi ti dalësh jashtë normalitetit si funksionon si çonia, që çdo gjë ta shohësh si racizëm, që në 97-ën. Po mirë, mos gjithmonë. Edhe vetëm se janë vrarë 40 Rom, kjo që ka raciste, kurse kur ti ke vra 40 matjan, kjo është normale. Jo, jo. Nuk, se, ore, jo po se, po në, jo, jo, vran në Romë jemi... në, në nuk u vran. Pasaj u morën hak. E ma e, po se, nuk, se, nuk po se në vetë me Romë, u jemi racist edhe me... Do ma, për kufizimi racistit, ashtë i racistit shumë fjale madhe, po. jo praktikë, nuk, nuk e pas një kuklus klan, nuk e pas krimë e racismi, <laughs> nuk, nuk, nuk e pas... Nuk e, nuk e ke pas... Ore, po, s'kemi pas... Shiko, nuk kemi atë loj racismi që ka qenë që është në Amerika, po. Në qofë se a i shkollë dhe është integrum shumë mirë në shoqëri, un kam pas si dentist se rom për shembull që nuk e ka pas si fare. Po dia po janë përden, janë raste, po dimo që po janë raste të rasta. Po tani dhe, rase rase do iki të plan aty bëj muhabet aty dhe të rrit pikapën atë nuk për shtatë të tjera më bë. Pse? Që të bëj? Po pse më vjen nuk. Të gjithë kemi pas kështu familje romësh për shembull pallate, të gjitha ato që kanë qenë të rregullt, familje normale. Un kam kam pas shok të ngushtë, edhe kam shok të ngushtë, edhe kam pas. E kam akoma shumë shok. ku je? Të përshëndes dha kujdes. E kam akoma shumë shok. Do të duket që ja unë kam shok të ngushtë. Jo, e kam pas shok të ngushtë. Jo, e kam pas shumë shok. Mos e të gjithë kemi pasur. Edhe unë, e kam kena pas nejt me i akoma jemi shumë shok mirë kur takohemi kohemi pim dhe nej ka. U ty e nea të ka rritë edhe e kom shia, si është po, e historija. Po, po, e nea në... po, rritë po, njën... po, po, pak vitë pa si një... Po, per e nea është një... si akili më bleke, ka rritë nuk, po, nuk, nuk, nuk po them që jemi... Mirë mi Nuk po them që jeni ju të dy racisto. Jo me jo, nuk ka pasë la racizm. Ne racista? Pies... <laughs> <laughs> ka pasi loj para gjukimi për loj në jetës që ata bëjnë ja... Sepse nuk në përshtatët në ajo loj jetë Po po, është nërshë, është nërshë Si që këti para për njerëzit që pinë malë Se çfar çfar para gjykimi ka humbur si më shumë mirë. Zbon na sociosh edhe me ata njerëz. Pse? Edhe vim te pyetja, Ore Çubrilloviçi. U e sheh më të çu. <laughs> do të thonë, besoni se ka vërtet një doktrinë për të shpëngulur shqiptarët në Shqipëria dhe unë tani u shtroj juve faktet. Shqiptarët në Akademinë e Shkencave. Ja, s'të le. Është lart fare ne. Jo, po un i gjithë kuptoj. Që është efektive sa, Por sa efektive implementohet se tani un nuk e besoj që Meloni po merret me doktrinën e Çubrillo Vit. Jo ja, jo ja, jo, ja, nuk është se po merret na shkatrojnë Meloni vdes me. po Ramën. Meloni vdes gjeti një zgjidhje me O plek. Meloni godet Ramën më oplak Po tash i ka dashur zgjidhje godet Elon Musk. Kë, Melonin? Po, se kishin foto që e shikonte shumë me adhurim kjo. Melonin më. Ore, po. Ose be kam kajor... kajor... një në puth në qafë. Vlla, le tani. Ose be ramë në anjë. Ose be godet me loni? Se më ndove më blek, është shumë e mirë. E mirë është me loni. Tallësh ti më. Jo, jo. Tallësh ti më. Pse zgodet me loni ti? Se ti, va shikoj, varet nga situata se. Kështu si pamje. Po, pa, e një fatë të melonë. Për i ta për bashkë, si për. Si për, nuk më duket në një kushe dhe qa. Melonë po, i ja Që është të në qofë, se e takoj teta-tet, teta, Besoj nga ajo, se kanë këtë, këto liderët, apo e kanë atë të pushtetit, do më të kanë shumë... Kush melonë i Po të gjithë këta liderët e kanë, si që ka edhe Rama, për shumë edhe Rama, po të po ta kosh, këshu... Po Rama duke të me lojtarë. Ti intimidon. E, e të intimidon. Po Rama në Po edhe Melonin, këshu në, në pamje të parë nuk e godas. Me Lorin e godet me dy shosë dhe një birë, blek. Talla është ti, ur. Si e si e bëre kaq të thellë, blek. Talla është ti. Ja, me Lorin duket të parë janë më lut. Mund të më rrezojë muret me atë prezencën që kanë këta se normal. E, e normalisht, normal. Po kështu si pamje s'po duket më. Nëse Çubrilovici më jë. Un shikoj, unë vetëm ja gjë, e vetëm ja gjë që mendoj që mundi të vënë në jetë. Ata serbi kanë bërë gjenocid, do të flasim ne për jo po akademik, jo po. Ata na kanë sjell luftën. Po po, e vërtetë është kjo. Na kanë ngrirë çfarë. Edhe prap kishin provokuar në në kufi Kosovën. Çfarë po ndodh shumë me ata serbi? Po, vazhdon, nuk është se shpesë do vit Trump. Kan ndaluar tash. Shpesë do vit Trump. Ai është i dikat Trump. Si ti e ke? Ai i e beson ti këto që po erdhi Trump i mbylli çdo luftë në botë. Trump është anti jo anti luftë, po nuk do ta përfshi Amerikën shumë në për konflikt. Ukraina mbyllet po erdhi Trump. U ke për, si. të Uke, për par. pa, pa, si pa, ta parë. Pa, po, si. pa, po si ja vë plaksh ashtu. Tallë është ti mo. Ç'ç? Po ja është prada. Po erdhi Trump i mbyllet Ukraina. Po jo si mbyllet. Po me do të thënë Ukraina do humbi shumë nga territori. S'ka problem. Po <laughs> edhe <laughs> me Kosovën shumë mund ta mbylli. Jo jo, Kosova ja, jo, nuk ka. Po ja jep. Kosova. Siç e bëri atë që shkoi Vučić i takoi, Edhe tha, e zgjidha Kosovën unë. Kur u takoi E takoi Trumpin. Vuçiçi takoi Trumpin edhe e zgjidha e mbaron. E, po, e zgjidha Si e zgjidha? Po, se gjysma pa... e ja, I tha Vuçiçi vëciqit... jo si be, po Kosovë vetë e luftoj në frontu, do vdesi i pari zes dit luftoj. Po, s'kejme kë luftoj, po, i, po S'ma e vendosën, është i puna e porta vetë më dha, që në danë kufit, atere, ku, për që do luftoj e? Do bje dëshmor aty, dhe. Serbia pa, mund të hajtë nga brënda vetës, se ka një grupim shumë të madh njerëzish, në fakt unë nuk e di po duke ne te ai festivali i librit që po ishte po duke punu aty. Ishte një autor serb dhe aktivist. E, po fliste shumë keq për këtë Vučićin në fakt. Po ato po, po opozitës. Të... po thoshte që ka i rezistencë shumë të madhe në Opozita Beogradit për këtë çështje që po e lën Serbin mbrapa për këto idealet e Miloševićit. Po. Edhe ka, më thënë njerëz që nuk duan të rrinë më me ato idealet për Serbinë e Madhe. Duan të vazhdojmë vazhdojnë përpara të shkojnë në Europë, bëjnë këto. Miloševićit më plak kasap më plak. Kasap më plak. Po, ato ka, Po kasap më burr, domethënë si më Simor, mund të mund të mund të vazhdosh me kasap më burr, ka vrar. Uh, edhe në, edhe në Bosnjë, edhe në Kosovë, ku nuk ka vrarë më plakë, si mund të jetë një shtetë Ta një shumë. Një kur këtë rashgunjit, Tipa, ato lloj histori ka, ashtu janë, ashtu janë bërë shumë keq në popull kur ti humb pjesë të më në kërë këtë rashgu një loj përëndërije, një loj shtetit... Po shpjes po teritori më blek, Kosova është vëndi pavarë rolla, që shë teritori më blek... Për ata nuk është i pavarur, për ata është pjesë e tyre... Po ajde për ata së herëjnë në mua bedo, la luft, fronë në fronë, la... Këtë fara si për uftë e si pari, luft, da usë ditë më të kalashin... Një loj shërbi që humbi gati 50% teritori, histori, po pa. prapë ngjan shumë keq në popull e po, që humbe 50%. Po Milosevici vdiq në burg më duket apo ë ka vdek në burg më duket. Po po ka vdek në burg më duket. Sa e gjikuan në hak dhe ka Pa ma pa. Ne se më një... shkalojmë në zemra. Dua ja, të kujtoj miqve tanë që të na bëjnë subscribe në këtë podcast. Uh, Rofshni miq për komentet tuaja të uh, të Edhe kur na korrigjon, se na korrigjon shpesh. Na korrigjon pa patjetër mos e dhe. Shpesh edhe themi Karlloj Po. Mi shtaj janë. me informacione të japin. Mi shtaj janë pjesë e këtij podcasti. Faleminderit shumë që na ndiqni prej disa vitesh dhe faleminderit që e na do alkolin. Na mund. E nea për shkëtë lutëm Pajmë që ka të shishe E nea të e bëkshu si të shumë brilla vitve Ka dhe një tjetër O një gjithë marrë pa ka të të Merë, e po mbush ti god, në godolla, çfarë bën ti pi pak ti? Hajde se jemi në festë. Po. Çfarë Miç, faleminderit. Jo, faleminderit që na ndiqni, faleminderit që keni 5 vite që na duroni, se mua më duket edhe njëherë si marrdhënia është shumë afatgjatë o bles. Kalo motë kamera, s'ka problem. Ne ju duam shumë. Faleminderit mos harroni të na të na dhuroni këtë podcast sepse na duhen <laughs> miç. Mos harron dhurata tuaja, <laughs> shumë të majme, sepse vjen podcast 100 që do jetë mega fest, mm. miqë Donohen vetëm një qinë që e... podcast një qinë, donon vetëm një mishë një që Si e ule pjasën ka shumë. për podcast Pranoj, një qinë, një që ju pret, qinqe. ju pret një mega surpriz, do, do kemi shumë mishë, ta, ta, themi këtë do kemi, apo ta lëm. Po jo, kur të dal pa, do dalë, Shi. Surprizë. <laughs> po jo, i pari, i pari është që është do jetë Timoleoni sërish, o plak, do jetë. I... <të> do, me, so, po, <të> do, tjere, plak, do të thotë se s'bën më hafo. Do janë disa komedianë të tjerë plak, do bëjmë një mbrëmje fantastike. Do janë këto komedi thërëzë që po, kemi ndat 24 tetor me qira e një. Prap një gjë. God... Se 24 tetor keni ju. Po ne kur të bëjmë podcastin? Kur të duam. Po ta bëjmë para 24-së, ta bëjmë. tjetra. Ne sa i sa i flasim po. Po 24 tetor miq ka big do e bënin poshtë të tunelit tani, jo të sipër. Po, poshtë, poshtë. Te tuneli miq kemi natën e komedisë sërish, Comedy Thursday. Kështu që jeni shumë e fat. Jetoni në periudha që jeni shumë e fat. Kemi Comedy Thursday në 24 dhe pastaj kemi podcastin 100, që është podcasti si be 100 episode, më plak imagjino sa të dështuar jemi, që kemi bërë 100, <laughs> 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 po. bër 100 episode. Kemi Pra si be ti e neaz, do të thonë. Në 5 vite kemi bërë 100 episode, pak 20 në vit. Jo më plak se sa. Pse më plak se kemi edhe punë tjera u bur. E kemi një jetë. Po. Jo më plak se është shumë mirë. Po. Faleminderit miq. Tani duhet të kaloj në një Kemi konspiracionin uh, e radhës. Kemi konspiracionin e radhës. Do flas si be? Mhm. Mm -hmm. për një temë që të gjithë e dim, po se na ka se po Do flas për një vend të largët, po që e kemi në zemër, për United States of America. Mhm. Uh -huh. Do flas pikërisht për pse familja Clinton ka kaq shumë urrëti emocionale. Ku që ndonë konspiracionin? Po, familja Clinton është familje më e urryer në Amerik. Po, plera janë. Plera janë vëlla. Plera janë <laughs> <laughs> Po pse më ku që ndron konspiracioni mbas po, pa, gjithë këtyre si që me Clintonin që Clintoni do të bëj që me Bill Clintonin. Që me Bill. Do të thotë kush president që ka qenë i dashur nga shumë nga i po, dashur nga Roma, po i binde edhe saksofonit. Çirë Kosovë Kosovës. Çirë e Kosovës. Po vërtet po këto janë mode të kafenesh. Ëh, se nuk e çliroi Clintonin Po ku ku qëndron po, në vërtetë? Më më hejt në më më urrej atë. Po me atë me, me, me Po, ajo ka qenë. E mban mend. Që, që, që doli Clintoni dhe justifikimi i Clintonit ishte që gojorja nuk është seks tha. Po si është seks? Po çan dodhi domethënë. E po kështu tha. <laughs> rëshkiti ajo hapi gojën. <laughs> jo, jo, më tha domë me, me patë të marrdhënie kështu orale tha, por, se në fillim tha unë s'kam bërë seks me atë. Edhe kur i tha se s'ke si, bërë aty kur doli që kishin bërë kështu Kishin kryer elmar orale, ai ka bërë aktin më intim seksual. E pa, unë nuk e kuptoj. Oh, unë po, e po, se thua. Po jo. Edhe nga këto gjëra kështu pasaj filloi, domun, doli që ishte gjinëstar. Pro pro creative. E pra nuk nuk është duhet penetrim sa zgjën që ti thuhet. Edhe nga këto doli domun që doli që ishte kështu burr legend që gjinëp kur kur gjenë për gjithashtu po, pastaj po, e filloi i ra reputacionin. Po më urrejtë atë gjithë ka marr Hilari bla. Po Hilari pastaj është smendë. Është smendë. Çi ne sa e dalloi kë ka votuar po të ishte në Amerik para 6 viteve bla. Pastaj Hilari përveç kësaj domethën ideologjisë edhe këtyre gjërave të të, të, të pështira ku do janë ishte edhe e emailëve me Rusinë edhe. Po, emailëve është çfarë. vetëm gënjeshtra mashtrime edhe normal që do I, i Epstein. Po. Ple, kjo, është, kjo është me frikshme, bravo e në doli ati ku dojë, kjo është me frikshme e gjithë uh, familjes Clinton. Tani, si po, ishin, me, ishin me abonim aty në... Po pra, si po, pas gjithë, uh, se që ditë rishë për e pëstejnë, nuk ka të dalja o lisa, nuk është bërë në njërë publike. E mo, kanë dalë, kanë dalë, kanë ka kanë një kanë dalë, kanë Të dy, po. Po, orë, pse? dalë, kanë dalë, kanë dalë, kanë dalë, kanë Fëmijët. Orgjitë pëlqen fëmijët. Fëmij, 14 18 vjeçare, po. po. <laughs> më sa duhet. Po. Sa më blaq thua ti janë kaq shu. E po si, si janë të kër... ato në lloj nivelesh të, të degraduar janë. Po sa kur ta po ta mendosh plak që që do se pse nuk ka qenë shumë çënia për shtirë o blaq. Po kupton, ka qenë shumë. Pa, Do të thon duke qenë fytyra unë lakshmi kish. Po ai ishte produkt i gjithë sistemit ose nuk ishte Po po, nuk ishte vetëm ai, e qartë, e, e qartë. Qart. Nuk ishte kota që shumë sukses ai domethënë, derisa kishte po, të gjitha të tjerë të rrotu. Po për këtë Hilarin e për këtë është ajo që e thoshte e, e zbuluan këta, ai Alex Jonesi me një gazetar tjetër që ky e thoshte që ora këta mblidhen bën shumë ato festat me shumë me kapuçë me gjë. Po, Bohemian Grove, këto. Ëh, që i merrin, thoshin pa jashtë ti e kështu budallaj konspiracionist. Për i me gazetaj, i shkojn, i filmu, po pas e kur shkoj këtu bashkë me gazetarin, i shkuan i filmuan, i gjetën. Ajo është shumë madhe. E keni në YouTube, miqë, mi, mi mund ta gjeni Alex Jones Getsin Bohemian Group. Shkonin i tip spellet që ai ishte e që po, bënin ato ritualet kështu. Po shumë shumë të çmendura këto gjera të okulte mos i Pse këta të pasurit ose këta ë uh, pjaca e lartë zgjedhin të jenë e në po? të okultit, edhe jo në krah të Biblës ose mos të Kuranit. E po Biblia dhe Kurani, ta si dhe Kurani, Pak a shumë të njëta të gjera si këto të okullë të janë. Qa e një person si Hillary Clinton e zëmë, supozojmë se nuk e akuzojmë do të publikisht, se në afikim podcastin. Qa e shtu një person të drejt kultit e një bufi? E po mirë mëse... Që vishën si bufa këta dhe bëjnë orgjit. Që vishën si bufa këta dhe bëjnë orgjit. Po jo, Reagan s'ka qenë këshu për shumë. Reagan cilësohet një... si crusader. O, oh, oh se kështu është jeni asaj. Po, për kusetin për çfarë? Për qendrimet që kam marrë, edhe nuk ka pas asnjëherë kështu implikime. Po Regan i ka qenë republikan. Nuk nuk e di. Po republikan krucetir. ka qenë, po po. Po këta janë të janë reptilian. <laughs> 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 po të sigurarin një farë pushteti do se më thon sa sekrete, më thon sa gjëra më shumë, edhe normal që do të Nga nga që kanë bërë këto dhe si, jam, i kanë të lidhë një që me okulti, thë thoni, që do me thonë... po, se janë atisë që një janë... Njëri është kurioze dhe nga, natyra vetë, sa, Oplek, sa, më, më shumë... O plak, po shiko, mua, zbulon... më, më, më abitë shumë, Allah, unë... Për shumë, një ditë po të besha mega i pasur, pse do adhura e një bufo, la. Pa, nuk është, është buf, pa po? një se sa adroni bufa, po gjithë ditë do bësh me i pasur një ditë, do po? do kishe ca lidhje me sa të pasur të tjerë. Po, sa të pasur, sa të pasur të tjerë do të thoshin orë, er, ne kemi zbuluar një gjë që është është një ishull, është për të, shpërtej, të normalitetit, do të ka janë sa forca madhore të Madhore që njerëzit nuk i dinë, nuk i din vetëm ne që jemi që A, kështu do fusin ta në kështu, do të thonë si kështu pa që që të arrish në këtë forcë madhore duhet të bëjmë sa orgji fëmijë edhe duhet ta adhurojmë një <laughs> për çapet. <qa pjes. laughs> Ua, më pëlqen çaja. Jan sa jan që kalojnë këtu në nivel. Është ato lloj makabritetesh që bëjnë këta. Më thën ty një moment do zgjohesh më se të thosh ora çfarë po bëjë ella, është shumë e rëndë. Edhe duhet dhe kjo anë që ja justifikon atë. Po pra, që është pjesë e rituale se pak edhe... më metafizike si gjë, sado që është e keqë si Po si e justifikon ai, s'po e kuptoj. Lucia si fikon më është, do uh, të fillimi i kultit është me këtë që ë uh, jo të gjitha, jo gjithmonë, por që nuk ka ndryshim ndërmjet mirës dhe të keqes, është vetëm Force si të Star Wars i si dhe po. ti mund zgjedhësh Dark Side, Bright Side ku diun edhe në atë zotin si e konceptojnë këta nuk është se kanë uh, nuk nuk është moral zoti është thjesht një forcë që morali është këtu me ne, që këtu me ne është krim të ose të përdhonosh një 14 vjeçar, kurse aty është thjesht një mjet për të arrit një fuqi më të madhe. Do të thënë është po përse një Po pse zakonisht pjetër... i kanë tër... vetëm me fëmijë ose me me qenie të pambrojtura ose e... pse nuk e kanë për shume perversiteti po Shum... se janë rep... reptilian në koncept. <laughs> <laughs> jo, kjo perversiteti është shumë i fortë apo? Po e përmend kod, më thënë, nuk është si konspiracion, nuk është se është literalisht që janë në formë më thënë, shumë njerës besojnë që janë me adënë reptilianë edhe bëdodhi që ti tipi, po si simbol, repti, rep, një reptilian është një predator helmus e, pa zhurëm që kap një vezë, një qënjët pa fajsh me bebe, nuk bënë fare që po. diskriminim edhe ti si lider supozohet në sytë e njerëzve do të kesh një lider që është bari, jo ujku, jo grabitçari. Edhe është pjesa më e ke keqe e që mund zgjiedhi një lider, do të thonë tiet një lloj grabitçari dhe si simbolik kur një shoqëri el elit vepron në mënyrë të fshetë ka uh, planet fsheta dhe dëmton njerëz në kurriz të shumë po? E shumë gjërave të tjera është simbolikisht është një predator reptilian edhe a shifesa e bukur do më thonë, e më thonë thonë, të thonë ne ne e thot metaforikisht për projektimi reptilian projektimi pandërgjeg... pa lazer dhuta janë <laughs> <dhe. laughs> projektimi të pandërgjeshmes kolektive, jo po. se janë gjenetikisht reptilian, po këtë... janë simbolikisht reptilian. Po ne apo këtë termin reptilian, David ke ka seli pari si ky kyç që ka, ka ardhur në Shqipëri më duket, po ai po gazetar sportiv i BBC-s ka qenë. <laughs> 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 këtë i mene me kriket të <laughs> lakë dhe kaloj të kë reptilianë dhe blakë bëtë qa bëhet shumë më blakë. Më thënë, këta që i marrin këshu mota mo, këto <laughs> <Me mota> <laughs> <mo>. <laughs> <laughs> e ne e këtë like, podcast. Sa po bëri, mdërka... <laughs> bëri një gjusë morë shpjegim për anë në filozofike të reptilianëve dhe bëri <laughs> me, dhe me dhe mota Këtë i dem ashtë ti unë Jonathan Peugeot, që është ai shoku i Jordan Peterson, që është simbolist ka këtë podcastin Symbolic World kishte bën një podcast me Ben Shapiro, edhe shpjegon. Ja, Jam që këtë podcast të... <të> e ndjekën ne. Shpjegon këtë lidhje simbolike. Ne edhe Xheni që e shikon rendacionit në... për reptilianët që është shumë e saktë si jo, kjo, një, një, një. po kjo që the ti është bën bën shumë sens edhe mua Shiko, edhe kjo edhe kjo gjëja që i, po i filozof ka filluar shumë i filozofojnë këto gjërat Se dim nuk kanë Jo, ti sigurisht po bën çik si trend kjo puna ke, e filozofik lëkut dhe gjërave. Ti ke këtë projekcionin shumë qartë, duet, uh, të qartë tani thjesht duhet të marrësh masa të që ai lideri mos mos, ket imagi, mos po, të ketë atë lloj imazhi, mos të duket si normal. Lideri duhet të jetë çik ekstremist që ta ndjekin. Po duhet të jetë fshet, ekstremist është la, dhe një bari për të mbrojtë kopën vetë bëhet bish më shumë se ujë ku se duhet vrasë një kope po për... po pra po këta janë të gjithë perversë dhe duan perversë më të madha kanë lider kështu që çështja ngjenet prapë te po, pra, orgjitë dhe te abuzimi me fëmijë shoqërim pra se shoqëria i zgjedh këta nuk është se Ka e, një ka një konspiracion ta të rëndë. Tash si zgjidhën rëndaj... shoqëria tash është bërë sistem kështu që ata janë dorë me vete që dalin. Po ne ka një konspiracion të rëndë ndaj fëmijëve o plak. Ësht janë në qendër të çdo shdo... Po ç'konspiracion? Universiteti. <laughs> jo, ideja e që edhe te Sound of Freedom te filmit te ky Po per, për universitetin. Tim Ballard domethën edhe tek do do kaloj tani direkt në një muhabet shumë të çmendur. Ose ndoshta kushtet të mirë janë fëmijët. Ora si na, na dojë në mbyllën <laughs> e podcast. ë uh, do do dilja edhe te historia te konspiracionit mbi vdekjen e Chester Bennington vokalistit te Linkin Park mm -hmm. edhe vokalistit te Audioslave Chris Cornell qe thon qe edhe okay. Avici të DJ të Avici pe... edhe Anthony Borden shefi ndergomtar i njohur te gjith kishin kauza qe flesin per uh, do mereshin me advokimin për dhunën ndaj fëmijëve per po kishin ne nje ksua ta nje tip po kanë pasni si lvizin nje si organizat Ora si ka mundsi olla mos ka vërtet një Chester kush... ka ka dhe intervista që flet për të për gjendjen mendore atë që... nuk është çudi që të edhe vetë fliuar vetë që vetë fliuar e kanë në çafë thotë jo më mar... ja no. ka dhënë vetes a si be më jep lajmin ja ka dhënë vetes o ja ka dhënë po Nuse po, edhe Chris Cornell flet që edhe Kris Cornell në mendjen time ka po, ka edhe lajm nga vetë këta që bëjnë announce se së shpejti do zbulojnë rrjetin më të madh të pedofilve që ka të bëj me senator. E pra, se edhe mua kjo më duket shumë politike kjo tash. Ka bën me senator. Pas një jave do të vijëri Milain, po nxjeri o direkt plasë. Pse duhet bërë kjo që Po, po më shiko se në njëherë shiko. E di se është muhabeti, është puna fiksi Edward Snowden kur zori kur do të nxjertë lajmin e kur dekonspiroj gjithë ato që bënët si Në fillim ai pa pas siguri për veten e vet, nuk mund ta nxjerrte lajmin në plan, të, të vrasin edhe ata ishin qafë. Ore, mirë, mirë, edhe nuk vete do në një media të thuash, shiko kam i lajm të madh. Nuk vete do të çim beka i thuash, o çim. Si e, si e kalove, kam i lajm të madh. Ore, kur thua do të, të marrësh siguri, duhet marrësh po pra... garanci për familjen, më kupton se është pak situat shumë ndere, okay? e ndero. Edhe ku është garancia që i vran? Po ja jam Eduard Sonde nuk e vran, o bla, kam asil politikë. Po tash i vran për çfarë bën ata që do të nxjerrin një lajm, do të nxjerrin një lajm. Po më ideja është kush e di si është gjithë situata. Alo, zire, la, ose gjithsesi të vrasin, të vrasin ti e bën e bëre ton. E, e gjen një mënyrë që ai lajmi të dalë. S'ka dalë në lajm. Po s'do lo nuk do njeri të dëgjojë lajmin. Vetëm këta e dinin, vetëm Chesteri me ata e dinin këtë lajmin. Edhe Po edhe Chris Cornell edhe dinte mo. E pra, u, u vran këta dhe u zhduk lajmi. Edhe Kurt Cobaini mo. Ja, kërë kërë e para këtyre pra, pa këtë pare. shumë mirë që ka bëdë ato muajnë e funit. Ma më thënë, e kuptoj që mund të ketë ndonjë lloj dyshimi, nuk i besoj shumë. Po më gjithë ta fëmijët që shkonin te ishulli Xhefrit, nga vinin ta fëmijët, vinin vetë ta prisnin jo, biletën. Po si vinin vetë, kanë trafik. Po pra, po ato po flasin pra, domethënë ka ka një rjet sound of freedom ti, që ajo është histori e vërtet, duhet ta shohësh super e, si film ai. Po super film ai, është i bukur. Ashtu trafikohen thjesht aty nuk zbulohet ndonjëherë kush janë kokat. Po no. aty nuk është se kanë një emër konkret o plak, edhe ky timballar thotë për jo, për njerëz shumë, shumë të pasur. Ai kishte mision shumë të shpëtonte fëmijët aty, jo të, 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 të zbukonte. Edhe aty e kanë e kanë kan ulur shumë edhe numrin e e fëmijëve të të përfshirë në në trafik. Si ka dhe. qenë numri real ka qenë po më i madh. Po, shumë shumë më i madh. Edhe shumë edhe ata e kanë bërë vetë ashtu që të jetë, ata duan më shumë të me atë film donin më shumë dëgjësojn. të tregojnë, tregonin fenomenin që çan ti hapin atë interaksionin individual me ato 2-3 fëmijë që fokusohen. Atë në të vërtetë ka kanë ka, ka qenë me qindra ata fëmijët që e jep në fund me titrat, Po, e po, jep. Sa ka shpëtuar personazh po, real. Po, thot edhe një. Ai pastaj tash e goditën, e godiste si ne. Ai është, ai është, o plak ai është inekzistent në internet, duhet ta kërkosh shumë që po. të dali. Edhe në një... kinema nuk e di e tham te një podcast tjetër e, që tham, po. është bër konspiracion dhe këtij filmi që mbyllnin kondicionerat ose raportonin si sold out ndërkohë kinematishin bosh që mos shife. Shiko sa bëri... i ndikimin e pati, e bëri. Jo, e bëri, po vatë do po prapë qendron në masën e gjerë që ndron konspiracion dhe kur i hed vellon e konspiracionit, vellon e hirt një konspiracioni ja, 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 të Ajo e bëri, ajo është. Ne, që di tani se jam jam. <laughs> kur jet vellon një konspiracion, vellon <laughs> e hirt. Të të e, vellon e hirt një të vërtetë si konspiracion normalisht ti e denigron pak atë. Po ajo është një nga strategjitë këtyre që oh. i quajnë çdo gjë si konspiracion edhe Të ja dhe kështu ajo zgjidhja s'është vërtet Ja pra ku po vim në një pik nevralogjike. <laughs> aha. aha. <laughs> Nuk e thash më fjalën <laughs> për tukar. Ja ku vim në një pik shumë të rëndësishme për të podcast. Ëh, uh ju -huh. uh, them edhe një herë që të na bëjnë subscribe, ne. <laughs> se ne ndërshkojmë fenomenet më të rënda njerëzore. <laughs> ne jemi prof mive, Pse mor qeshe direkt, e është shumë në dyro burr. Kush është kundër fëmijëve? Kta pra ata si janë kundër data pro janë vetëm se kanë pronë për për më ide është ne jemi uh, ne adresojmë çdo problem në këtë podcast Në ne emision të tjera nuk i adresojmë çdo problem adresojmë çdo problem Po nuk zgjidhim asgjë po më nuk zgjidhim asgjë zgjidhja që ndron brenda vetes tonë do ta gjej do ta gjej secilin ne sjellim ne zgjidhjen tani e ne Ta zbusim çik temën dhe kalojm prapë konspiracion. Mo fol çik për ekspozitën e fundit të gazit do vlla. Ku ishte ti vlla ti çfarë? Po, shkova te ekspozita. Ishte viti 0. Viti 0. Viti 0 quhet? Shu? Po, shumë ekspozitë e bukur. Po? Ishte për Do fusim në një piktur këtu, kemi në një piktur. <laughs> ja. Bon, bon atë foto, po jo shumë shumë cilësore. Do të them shum... do fusim në një gjë këtu ne. <laughs> Okej, okay. <ishe> okay. fusim në <laughs> një për këto pikat më tragjike të historisë shqiptare, në të shtatën, në të njëshin dhe gërdecin. Edhe gërdecin? Po, dhe po thuj se gjdo piktur ishte vullosur me një vull nga këto të kuqe, dhe më si po. vull pa. shteti, 666. Oh, me numërin satanik. Po. Po. Me numërin e bishës. Po. Edhe vetëm një piktur nuk ishte me këtë nëmrin e bishës, që ishte uh, një grup policash me ato uh, mbrojtëset e veta. Po? Që kishin për balë protestus që i gjunin me gurë dhe për para reshtit policave ishte një nën në e veshur me tzeza e ull me në gjunjë. Po pa, e pasat. Kjo ishte vetëm e piktur që më tënë ajo nuk ishte fulos 666 sepse aty si se thosh ishte një dorë më e madhe që ndalon dhunën aty në mes, do të thënë ishte një shenjë nga lart, si thosh. Po kështu pikturat ishin të errta e ne, ishin si e ka Po, ajo... Po jo, si që në është e rëta sa këto tjera që ka pasur, sa këto apokalipsëra dhe dhe këto... Ajo dhoma e hapave ishte, të... Ishte situat pak si Gaza, si të shohim këtë po. gazës tani me shumë kishte gri kishte gri goxha me sa sa pas në ishte, foto po ishte po pra kjo ide e shkatrimit ndërtesave që jep këtë gjë gri dhe pak kjo ngjyra e shpërthimit për të kalli e verdhë është lart ai gazi shumë shumë lart është edhe kishte edhe një cikël me vizatimet bëme me laps që ishin negative gjitha dhe me thënë ti mund t'i fotografosht t'i invertosht t'i këthesh t'i shofësht në... Shofës në pozitiv Lart Gazimit, shkoni ku është ne? Thuaj njerëzve ku mund e... fab, të. Galeria Fab, është deri në 27 tetor, më duket. Deri në 27 tetor mishë mi, kalon në galeria. Edhe ka gërdeci të është një po po konspiracion më vetë. Pse vazhdon shtyhet gjyqi me diut edhe sot e kësaj dite. Sa herë shtyr 157 herë? Është pafund. <laughs> Kush është smol? Jo, Mediu apo jo, gjishtarja? Tashit Mediu del edhe edhe Mediu del thotë që ka është është shqe sharake, jo të ashtë që po përë. Duhet të më që koni, o da, që shkë mua betani. O da, po, edhi, edhi që kam një ide geniale, e zita probleme në gjyqeve në Shqipëri. Hmm. Unë them që të kryohet një gjyqë në tërkomtar privat. Që të thot gjyqë në tërkomtar? O, plak, unë jam geni, më, o që me, për me ju, në plak. Po, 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 ja, po, ja. po, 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 Ky gjyqi, gjyqi, <laughs> sa fjalë gjyqi. Ky një fliqe te një vendi. Do të thon persona shumë të afër juridikisht që njohin ligjet e një vendi. Dhe ky gjyq nën kontraktohet nga shteti shqiptar për të gjykuar në mënyrë të pandshme një çështje që ne e kemi. Ne mendon ti se ata janë pandshëm. Se i paguajnë i nën në kontraktuar nga shteti vet, edhe që kanë të paanshëm këta. Po, Ti ja ke u leksin Kosovë, të ka arrestu gjithë veteranët e UÇK-s, të ka fliq luftën. Po, po po që shteti i, i përfshirë sh... Po mirë. <laughs> <laughs> Falimentoj kjo si ide, ne mos e patentoj. Shiko, kalojm flasim për gjëra që ne dim, le mos merremi, duhet të flasim për një. Jo, që kam, jo kasi. kam pa ta mbajmë atë çiqet se duhet të flasim për një film. Se Jete. kam parë një megafilm film. Mishtë e mi, kam parë kërë e kove moderne. Shiko qa fjallë e përdore. Mm -hmm. e kove moderne. Dhe mm -hmm. Substance mishtë e mi, është një megafilm film, si be është mega film. është mega është eksperimental. është një film, shiko qa koncepti ka unë më është super. film, amerikan, Europian Jo, është film uh, amerikan, independent. Sa gjë? <laughs> jo, jo, gjë, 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 se është Shiko si sa e bukur është. Demi Mur, e Demi Mur, pa, pa, është Demi Moore. Mban më Demi Moore tek është filmi që ka dhënë ja. Është i është i ri. Ëh, uh, filmi flet për një aktore, po jo më fal, për një ëh uh, famoz, një grua famoze që është gramat e fundit të karrierës së vet. Është plakur, është shumë e mirë fizikisht. Po, po kupton? Demi Moore. Demi Moore. Që e mbytur në botox, po është prap shumë e mirë. Dhe me sa duket nuk është drejt fundit të karrierës o plak, nuk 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 e shtyn dot më. Nuk e shtyn më, po nuk e pranojnë. Jo, nuk e pranojnë më, olla, nuk da. e duan, duan një person të ri, duan një person. Po. Më kupton, pa celulit, duan një person të bukur, duan një person me shumë energji. E po siç është bota e Siç është bota e showbizit, mm -hmm. më kupton? Dhe miq këtu na del substanca. Substanca është një drog, më thonë në tregun e zi, që ti e merr të substancën dhe kjo të krijon një replikim të vetes tënde, mm -hmm. po që ti je prap një. Kjo është si që je prap një. domethënë jeni ti e merrta substancën, kjo krijon një vetë një del nga ty shkëputet. Shkëputet po nga, po po kriot, nga ciklon, ty. Krijohet nga ty bravo një. siklon, si. po çdo javë domethënë ti duhet të jetosh prap jetën tënde. Që një javë je demimur, një javë je kjo replikimi tjetër, sepse kështu funksionon substanca plak shumë shumë koncepti që me në robur mund tonë, dhe filmi flet për të koncept fix, që e, një aktore, një personaj i Demi Moore, zjedhë të marri substancën, vazhdimisht, dhe të kryoj një replikim të vedes, por linja e ja, të ja, Demi Moore dhe... Bëndu jetë ndryshme, dhe më njështë e rejnjë të një, vedja. Më kupton? Edhe kjo koncept i plak, ishe i trajtuar aqë bukur në këtë filmin, Misha mi shifeni, është film eksperimental, shumë nuk do ta. Da... Në lezet, nuk do ta quaja kryevepër moderne, po. Plak, mua më, më ka pa taksur. E di pse më ka pa taksur, më ka pa taksur se më mbajti 2 orë 20 minuta në tension, më mbajti 2 orë 20 minuta. Ishte film fiksi korave, o plak, domethënë është film që e ka bërë një regjizore femër më vllajim që para ndodh të bëjmë filma kaq të mirë më kupton, por që ishte fan se Kubrick e madhe, ishte fan se edhe David Cronenberg, regjisorit të madh kanadez i Unvdes. Ës, domethënë është shumë film horror, body horror me shformime, okay. me gjëra me ndiqen e miq, mega film, ju a sugjeroj, vazhdojmë te konspiracionet tani. Çka kemi tani? Si be, kemi shumë akoma për të fol. <laughs> sa sa po filluam? <laughs> sa po filluam mos e bëj dëgjaj, ne në tualet për pak, do vit Xheni domosdoshmë për pak. Si vetë do flasim për konspiracion që do duhet e ne atë më Do flasim për kem trails. Çfarë janë kem trails? Nga vinë ato. si boll më un i bëj ja. me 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 më shumë pushim me gjatë fjalëve. Po pra, po pa pa bën me sofas. Do fazim për kimikatat që dikur thoheshin që në qell na sprkasin me azot me jo, dikur, dhe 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 dite, dhe e e me lëndë. Dikur më thonë sot eksa ditë, mban disa vjen edhe kështu. Ja, është konspiracione më idiot që ekziston. <laughs> plak, seriozisht si mund si mund të ketë njerëz vetëm Fred Chago e beson atë plak dhe jo, do domethënë është ideja e e arsyes si që japin, do të thonë që këto kimikatet po na na bëjnë budallënjë, domethënë Ato pa i hedhin për kontroll popullateve. Sa i fusin dot u vim, pse duhet të i hedhin aty të harxojnë, domethënë gjithë Luizerin tani me. Vet po, po, po <gjitur> nujë shtaj. Pa, <gjitur> po, po. Shiko, po, shiko po ta lënin deri në pikën që ato pa i hedhin për të kontrolluar kohën ose për të bërë ndonjë eksperiment me rreta pa kujtonat. Ajo do ishte Është shumë e besueshme se ata e bëjnë vërtet. Ma më ka që në vitet 60 ata më përpara që e bëjnë këtë. Po po, si është konspiracioni që hedhin ato Hedhin kimikate që të mos mendojmë shumë nga këto gjëra këtu që të na na bëjnë dele. Po ç'i mos mendoj shumë na kanë dhënë TikTokun, nuk ka më keq sa ajo. Ore, çështja është ja që, para se të kishte avion kemi i bie që kemi qenë këtu gjeni. <laughs> <laughs> kemi qenë drunj këtu keq. <laughs> konspiracioni <këshme. laughs> është se këta edhe nuk i mendojnë mirë është që këto vijat që shofim qelën e të barë dhe që lejnë avionës, këto janë ato kimikatë. E pra ashtu të thënë? Që dhe ajo është avullë si e i që nëzirti nga në, goje. Kondensohet shumë në dhe... Avionë shumë, motor shumë i nëzetë, atje siper shumë fëtot dhe është kondensim shumë të tjetë. O e ne, s'ka okay, fare, ja. asin të vërtet e këto. Nuk e besoj E rëzuam direkt të <laughs> më të paj një së farë. Dësëria avionve njerëzit që punojnë në ty, që ngarkojnë avionët dhe meren, diçka do kishin parë. Do dilë të diçka, më nuk është kolaj, kur bë skandali watergate se është kjo historia famsh me e Nixonit, që thotën mas watergate fillova u bëra besimtar, sepse... V vurare skandali për gjime të presidentit ndaj kundërshtarëve të vet në 74 apostuj të torturuan për 40 vjet u përndoqën u vran edhe nuk e mohun atë atë statementin që thonë besimin e tyre ë uh, kurse ne bëm diçka u përfshin 12 veta dhe që ishte një gënjeshtër dhe nuk nuk e mbajtën dot as për 40 ditë më thën, nuk ka mundësi si mos ta diku mos dalë gjë. Pa, thënë, po, diku nuk... ka zel. ka rrjedhje gjithmonë. Se bëhet fjalë për avion që merren shumë njerëz aty dikush do shifte në një kuti me helm që që futet. Se për shembull Flori dihet që futet në ujë. Po Flori është shavr... ajo është vërtet o blaq, nuk është gjith... se ka, apo jo ena. Nuk është se ma të fshet që i hidhet Flor në ujë po, në Amerikë, po, po. se këtu i hidhet Po mire, ne, e vërtet është që... Edhe klorik është... Ka... Po nuk mund më statisti që i dhe të klor në ujë. Po ne, e vërtet është ajo që thot Alex Jones për ato bretkosa që u këthyën në bretkosa homoseksuali. Aja, e vërtet është. <laughs> ta një, Alex Jones pa, jo, jo që... ka, ka një historik shumë të të shmenë, se ta. shu gati profetik për shumë gjërë. Sa do që e marrin për buta vajtë. Jo a i i bazon t'i kuatër kan që. kanë zjerë kuve para po. se të ndodhënin. Po, e vërtetës, e vërtetës, e ke ka E vrtetosh, më edhe e bret e vërtetës. Po, dhe ajo i ka po, dalë e vërtetës. Që është tja që nuk është, është fikë su që sa i dojnë të, por, por duan të bëjmë bret të gej, nuk është ashtu. Ideja është që këta thjesht për bërën eksperimentime me hormonet e e bretkosa, po. se normal me bretkosa do bën eksperimentet me bretkosa, me minjë, me po, shqiptar. Po, e e e trashur tra, tra në via Valë Drasha, po i bëjmë bret koca të gay, domethënë. Ato janë thjesht po, elemente në... me hormone. Është sulmu kjo proaktiviteti i njeriu maskuliniteti, familja, pa, po, pa, po, janë... pa, është sulmu dhe kuptohet shumë qartë që nga ana filozofiko shëqërore dhe i ana kimike. Në mirë se familjen për e mbronë në Adriati Klapajtë. Ka shpresë. Po mos e godit ti kur vaje, e i njohshin në Mos ma godit ti kum mos e bën në këtë podcast, se kam, e, e, isht, e kam. Jo mos e godas ti. E kam njëri tim. Shikoj, <laughs> <laughs> ne a tha një gjë të bukur. Ëh. E ne a tha një gjë të bukur. O si be? Un kam një pyetje për ty, për Xhenin dhe për Enën. Ëh. Mm -hmm. Dhe do ta bëj të pyetë, do përgjigjeni un, do shkoj çik tualet. <laughs> <laughs> se po vdes, e kam se. Do nuk e do përgjigjen. <laughs> jo, jo. Ora po do të shon në post production. Ëh. <laughs> uh <-huh>. O si <laughs> <ta> be? Fritave gade. <laughs> A ka një konspiracion daj? Imazhi i mashkullor në gjithë botën, a ka një konspiracion që duan ta dëmtojnë imazhin mashkullor? Okej, okay, <laughs> erdhe. Oni ja i më zvon thoti. Po, po bastonin. Ne fazën, Po, ka, mos mendoj se ka një çështë një tit. Më shumë më si rjedhoje doje shumë ngjarjeve, shumë, do ka ardhur vetë në, në... Ne, ne këtë kuptojmë që është konspiracion kundër mashkullit, po nuk mund të ketë konspiracion kundër mashkullit pa pas konspiracion kundër dhe femrës. Se po pra i bje që janë, janë ca gra që janë bedur edhe hajtë i bje me si... Po pra kush dhe ta bëjë po mos është kunder si. <laughs> sa, <do vajajn> <laughs> <jeshu>. <laughs> konspiracion kunder familjes. Sa në thoja i një gjëshu. Si familjes. A të do thoja është një konspiracion kunder familjes se? dhe ta ky. Po pëse? <laughs> po nuk është kunder mashkullit. Po kunder familjes pëse? Po që mos ket për aktivitet pra. për. Po pse? Ku çfarë fitohet nga, nga kjo? Ne po ta dinim ne do <laughs> të dinim në ilaçin se çfarë fiton. Tani faktet janë që popullsia po bën. Njerëzit oh. e mendojnë 1 milion herë para se të bëjnë fëmijë dhe nuk po, ka të bëjë me ekonominë. Është edhe kjo, ti e nea kam kam përshtytjen. Ideja është ë uh, është më e kollaj që ti të kontrollosh një popullsi ku Familja nuk është qeliza më e fortë. Po pse më, shmë, e këndohon? Është më, do të thash më vështirë ta kontrollosh cirkullin, kurin familja, ata e kanë mendjen e familja dhe nuk merren me politikë dhe më gjë. Jo, po prit tani, sepse në momentin që ti, momentin që ti godet familjen, ti ke një familje që babai nuk është, mamaja do ta kthej fëmijën. Po si e, si e godet familjen? Po ja, ja pra si po godet, si nota. Fain e kanë vetë këta që spo me familje. Po prit pra tani se këta, po Tyre okay, i është futur në kokë Ky mendimi që Kjo gjëja nuk është aqë rëndësishme Për atë pra pyke që në bërë a? ah. nga, morën, nga e morën këtë ide këta Që familja nuk është Dhe aq, Nuk është që liza bazë Po është individi që liza bazë E shëqëris Pra ti ke një familje Dhe ti, do më thënë, ti, kur nuk është familja e fort, ti e ke shumë kolaj që me brezin që do vi, që janë fëmijët, të mund të i manipulosh. Po për çfarë? Ka... Po si për çfarë? Po për interesat e tua Po pra. Për çfarë interesa? Interesat janë të paguajnë taksa. Si familje, si pa familje, ekonomia vazhdon edhe qeveria ushqehet okay, me po taksa dhe me. Po si ke një familje si që, një shoqëri si ç'është ani këto shoqëria leftiste në në perëndim, o plakë ke shumë kollaj ti. Po ti, ti kontrollosh për çfarë? rrotull. Po dhe në familjet, pse familjet në 60 janë ishin të pakontrollueshme në 70-të. Ka qenë më e vështirë. Po ku është vështirësi? Ata ishin më mirë. Ka familje ka një ndjesi më të madhe përgjegjësi ndaj shoqërisë në përgjegjësi. Po familjet në 60-të në 70-të ishin kështu, dinin votonin, bën votonin gjithkohë, njërë sa ishin dhe ishin kështu fare. Si vë vërtetë të njëri të dyshon. Ka një llaf me mend një javë. Përqindja ka qenë më e lartë. Po le Njerëzit e ndjenin përgjithësi votonin, kanë qenë përqindje tani ke nga 20% njerëzit që dalin votë. Po pra janë më të, më të pa janë më të kontrollueshëm. Jo pra kjo është kontroll më i madh se 20% vendosin se kush, kush do të vendosë e vendosë vota vërtet atë. Po pse si një pyetje kam. Vendosin më shumë. Jo kam një o ose vetë duket të duket normale e ky Mashkulli i këtyre viteve, valla, ky ky ikona e këtij mashkulli, mos më duket se diçka ka çaduar tek Po vaka se duar, por nuk më duket si kur ka një inspiracion që jo, mashkulli keq dhe ti femra mirë, nuk ekziston ky koncept. Qofse është mashkulli keq është dhe femra keq. Është totalitet se po flasim për shoqëri. Ti po thuaj ne, do të thotë që janë gody, goditur të dyja modelet. Qofse ti godet mashkullin, ke godit dhe femrën. Qofse ke godit femrën, ke godit dhe mashkullin. Është në Po prandaj them, më duket më shumë. Po pse Nixhe ti si? Normale e gjëra. Ja ti bëj një pyetje Nixhe zolla, meqë është fëmbër. Ti një gjësë i fëmër, ku për shumë më se është goditur i margjë i Mikrofoni për ty. Dijos, <laughs> <laughs> dijos. Di di po shiko, ë, uh... 30 <laughs> <si, u> gramë <laughs> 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 më thon lodha. Ja ti u kputë. Po shiko, plak po ti po ta shofësh, gjithë ky është një imazh i kësaj femrës, këto kote fundit, këto që janë këto boss babe. Që duhet të them refortave. Dhe... Po. Që janë këto bitch babe ku <laughs> diun. Ka ndaj <dive> të them <laughs> që nuk e kuptoj. Do të thonë ke një femër që ë uh, do të jetë shumë e pavarur, po në të njëjtën kohë ë uh, do edhe të ketë 100% këtë ë uh, trajtimin si princesh, domethënë e do këtë trajtimin tradicional të femërës, do më thënë që mashkulli provide po, e njëra po tjetra, dhe... po në të njëtën kohë, kë mashkulli që provide nuk mund të kërkoj logari, nuk mund të të ndaloj ose të ta konsultoj për asnjë gjë, do po, të, të për... jo, si... pranon më kjo si femra e sotme apo jo? Jo, është e detyruar mos i pranoj këto gjëra, do të them, si thjesht si rëdhoje e, e kulturës një, dhe është krijuar një klin kështu sikur meshkujt janë armiku, po e kuptan, do të thon me E pra, kjo është kjo është ndarje, do të e kanë arritur që ti ndajnë dy gjinit që të shikohen si si armiqtë. Si rival. Po pra, si po nga ka ardhur kjo bla. për të ça, ç'a këtë këtë po të thon. Kjo thuhet i viteve 50-60, do thënë, thon ashtu filloi me revolucionin seksual. Si me revolucionin seksual. Revolucionin seksual, pra, kështu quhet me që nga pa në Amerikë ishte para feminizmit që me të uh, tabuzimin e seksit në përgjithësi. Po se tashë rebelizëm quhet edhe kur del që ti rebelohesh ndaj për shembull që vajza të rebelohen ndaj meshkujve duke bërë seks me meshkujra lart e poshtë, se kush ky rebelim? Do të thën... Domethënë rebelin quhet edhe të bësh seks lart e poshtë tash që ndiej ti. Shumë rebeli më shkëndosh. Domethënë çfitë ka body count me body count. Më përpara ti që ju jo deri diku e shenjt, po praktikisht e shenjt. Ka qenë tabu apo leje apo ka qenë tabu? Jo tabu, në terma siç përdorë, ishte sakrament. Më thënë seksi ishte vetëm Ore tabut, femra që kishte 2-3 Jo se s'kishte seksi jashtë martesës Nuk Po po, thjesht ajo e konsideroi gjarë shumë e rëndë, do të them. Shiko më së ekstreme se është sot, dashur, një vajzë që ka që para shumë para vitesh kishte ka pasur 2-3 të dashur, juaj kurvën në Po po. Tashë është edhe një çik do gjithmonë në gjithmonë ekstremi me ekstrem luftohet edhe. Po jo, shiko, tani nuk ekziston më ajo, po. Po ekziston e kundërta tani, se normal që do ta luftosh atë se nuk është fare normale që të kesh të po. kesh pasur dy dashnor, dhe po, po, shiko, <të dashnorë ti të dashnorë> të quajnë kurrë. <dashnorë> po dalë. Po dhe... shiko, unë dua të fokusoj. Dashnorë. E po dashnorë se jo jo partner. Po edhe edhe, jaram, edhe jaram. Edhe kjo gjë që që është bërë tabu që ti marto ta. të martohesh e virgjër. E pra tash është e kundërta. Nuk është shumë normale. Po është normale se një është ekstremi apo ekstremi. Që ti s'ke s'ke qen asnjëherë dhe je loser ose po. Dira, po jo më blaq, ajo s'ka lidhje, ajo është zgjedhje personale më blaq, është njësoj si preferenca seksuale më blaq. Po pra, po tani ashtu. Po, e ke të drejtën, a pse shihet si gjë e keqe më blaq? Po s'kalimi nga një ekstrem në ekstrem. Po pse më njeriu e do të bën çfarë do me trupin e vet? Po pse duhet ta përcaktoj unë çfarë bën ai? Po ja që s'kemi ne që e vendosim. Po kush e vendos? Po e vendos aty aty. Po vetë rrieta. Shaqërinë e sotshme, Tani do të vëjë gjithë mendsat. Po pra, është si. <laughs> <Në> të Jenny Podcast. <laughs> në këtë shoqërinë sot, mund na u ka më shumë. Jam Ku e kishim? Është në shoqërinë sot më. Po po, do të thonë është shumë normale që njerëzit të mbrojnë dikë që ka body count të lartë, se hajt këtë termi po përdoren. <laughs> <A>. <laughs> <Faridesh>. <laughs> E është ai mund të bëj çfarë të doj me jetën e, e saj ose është... jetën e tij, është, është, uh, është, është, eksperiencë është. Dhe kur një njeri është i virgjër ose që vendos të martohet i virgjër është, sidomos kur është vajzë, se kur është në nuk konceptohet fare. Po kur është vajzë, i hidhen në fyt dhe e sulmojnë duke i thënë që ja tani një mash ti që ke eksperiencë një mashkull tani ti do të vër për fund sepse do të ket shumë kollaj të manipuloj e njëra apo tjetra do të prap mashkulli është sikur është armiku se ka në ekstrem më përpara dhe tani është ekstrem tjetër është kam një thirrje për gjithë femrat që nuk jemi ne armiq por mishemi jemi bashkulltar në këtë në këtë jetë të vështirë në dy fjalët që përdoret bash, nuk kemi armiq më <laughs> e <efe>, pe shumë të thë. <laughs> pa ama si vetë, nuk kemi tani. Le të shikoj, si, ne, ne jemi ne të tre këtu jemi. Ne jemi legenda kështu si <laughs> si Geneva, jo armiq. Sa do të thëj një gjë shumë madhështore për ne tani. Çau, më kemi xhin. Do tonik. Je më do ujë. Do të shikoj tonik dhe çik xhin, nice. Kemi kemi ndonjë konspir konspiracion të çmendur që na kanë Po, la kam konspiracion. Ka ato konspiracioni që Avril Lavigne ka vdekur. Po. Konspiracion që Avril Lavigne ka vdekur. Po, nuk e nuk e dëgjuar me këtë. Jo, pra Avril Lavigne është klon, po. Jo, po. Apo është klon, është thjesht sozi. Po. ku i lexoni lajmet dy të pamfletit i lexoni lajmet. Po, jo, se kjo është e njohur kjo. të thonë që Avril Lavigne duket se ka vdekur në 2004. Ose pasën qip më vëndë nuk jam... Shiko, ju e një tuf... Ju e një tuf i një renderish, hmm. se unë do flasë anë i për një konspiracion, shumë të qpendu që e një... E një si busjesh i fityra, se e një e di që unë shkoj shumë dip në këto konspiracione. Po, do flasë... Si be, do flasë për vëndin më të erët në tokë, ati ku supozohet që e një e ka ndalu kamera, prit... <laughs> e reklama, jo më çan natë kore. Mishte mi mos harroni të bëni subscribe në këtë podcast, mos harroni të na ndiqni në Instagram, mos harroni të na ndiqni si, në TikTok, edhe pse nuk postojmë asgjë, por gjithsesi na ndiqni në Facebook. Gjithsesi vlen. Po gjithsesi vlen. Ju dua shumë. U uh, hap do flasim si tani për vendin më të errët në planet, që është e këndshin e Bermudës. U Të gjithëve nga ka... Kur ke qënë fëmi? ti. Mo ma, ma fashënon tani që jam 47 po, jo më. Tani zbuluar e, është Kushu zbuluar ajo që. Kush është zbuluar më? Po po më. Shiko, Misa mi, tregon se Bermudës është një vend në oqeanin Atlantik. Apo pa. Jo. Atlantik. Është <laughs> një vend në oqean. Midis Bermudës, Puerto Ricos, edhe e, qyteti right. që tashmë është goditur nga Gazot, tajfuni, nga Zoti Milton. Nga Zoti Hilton, si e ka Milton, Milton. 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 Çan do emra më, më blen Milton. Po ja. Pse s'ka emër femër ai? Do sta i qes bulon. Po ashtu ura, ishte uragan ky tornado te zakonisht janë krah. Katrina është ajo te është uragan. <laughs> po shëndesim Katrina. <laughs> është tornado ajo. Katrina më Katrina. Katrina më thosh? Tornado, tornado janë krah, kurse uraganët janë burra me të. Po pse kështu është? Po, sa Nëse më këtë hapësir, në këtë trekëndsh të madh, ndodhin shumë gjërat të çmendura. Mbasin tani. Po presim që ndodhin, se sikur s'para kanë. Jo, ndodhin, sidomos ndodhin vite 50, tani ka ca vite që nuk ndodhin më blej, nuk e di çfarë. Po do të janë shkojnë aty. Jo më shkojnë, po nuk është se ndodh... Pra ky e ne ka një ka një gjë të mirë që ti mbyll muhabetet pa filluar blej, domethënë. Çe puta, domethënë kanë humbur gjë, pse do kalojnë aty më blej, domethënë. E ne në vitet 50 tu kanë humbur pafund tani. Filloi që nga lufta e dytë botërore si muhabet. Tani, Po e mbani mend në vitet 90 no, David Copperfield i bëri një e mbani mend se ka bërë një magic trick aty se çka ka bërë këy. Ato që duket të rënë atje aty në sepse. Apo ishte në Detinion aty, ishte në Vlorë. No. ishte në Brindisi. Tu po trantë. Ua sa erë. Ata ata është italiani po. <laughs> Edhe shiko ku arritën në çat ditësh, ata na zhdukën anije, ne mirë presim e presim emigrantët aty. Ne ma mos i kthemi. Prandaj duhet lirojm Zanin na Burgu, prandaj bëj thirrje gjykatës shqiptare. Dallos ishim te trekënci jo Trantos, ashi kanë. Jo Trantos, <dofnë> i Bermudës. Çan dovën Bermudës. <laughs> Si për qëmë do të në bërmude që unë basi në një, unë basi njerëz, E po, e para sa jo për plasja qe... e, ry, e është aty, golf, Pse ka, stream, golf stream ka së është aty Pse ka rymave aty, ka gjëra Janë ka. sa rymave që për plasen me njëra tisë, sa të grosa, sa të ftota, bëndë këto Plus edhe magnetizmi aty është në qikë si Po pra e kam të gjuar të që ka shumë Pa që janë gjëra që të ashtë djenë, dhë, nuk është se, Edhe do ndoshta nga kjo, nga to, teknologjia që ka qenë atëherë ndikoi shumë edhe fillonin ato. Po aty po shon si që është aty po shon që është Atlantis. Po çat Atlantis Atlantis është në në Durrës. Lezh. <laughs> Lezh. Lez, lez është teori. Ku lez, lez, un, në Lezh? Unë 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 kam më, zangurin, me sa zangurin, varet me ka e këtij. <laughs> e ne a dëgjon vetëm uh, si kaj, agron, da dalipaj, dalipaj, e ka ai Agron Dalipaj. Pse Atlantis vërtet është në Durrës? Në Lëndë. <laughs> ose në Lëndë. ose në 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 Fier, Ku në Fier mo? Në Darz, në Darzez, çka ka ai? Po varet nuk e di. Në Golem. Në Golemi po. Mi që me sa kuptuat këj podcast që doj... Mori fund. Mori fund, mi të bësh një thirje... Ja, Bermuda është e vjetër, nuk... është e vjetër, Bermuda. Nuk kemi një konspiracion të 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 Pra, pra, akull pa, pa, i parë kemi. Ne kemi me një gjëse valla, zgjelem. Nga jam edhe me tutas. Ishte me këmbë valla, bën me një. Po pra, Antartida është bekë është që lidhet me tokën e shest. Këta <laughs> sh, <laughs> të tokës e shest thonë që Po. Ës mori akull të këtë rrotë. Sa trap mund të jesh në njësi deri te beson te toka e shest. Ja mbyllë. Çuditë Elon Musku që e ka thënë këtë konspiracionin që po thotë nitë tani. Të murit të akullit. Që në basë të murit të akullit, ka është 7-8 kontinente tjera dhe janë këto elitat që qeverisin realisht. Kur më të ka thënë? A je ka thënë si konspiracion vetë a i. Pa mirë, Po që prapë mund të thoshtë pra si që që rafjala... unë kam që gjitha to raketa, sipër dhe pa, pa, ma, pa, bichës, dhe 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 Nuk ka si me falë, më po në alienëve po. Eh, po masku, sepse e pa... lidh. Jo, ja, pastaj kishte thënë, domethënë një intervistë këtë më bëri për shtypje që e hithe post fakt po në alienëve se, se edhe qëndronte në fakt si si muhabet. E pastaj ta un kam 600 600 mijë satelit në hapësirë. Po? Ore, po këta ka të, të asti, American Government loj... para nga dy vitesh doli që qa u bëmatës? Me kërë? Me dosjet asgjë. Po pra se nuk ja varri. Po që ja janë bërë më të hapur ndaj konceptit që ka ka në një ka një mjet i uh, që janë alien. Futurues të pa identifikuar. Po jo që janë alien. Jo është që ata janë kanë qenë këtu gjithmonë. Ata janë qenë që ne nuk kemi. Se ky masku këtu thoshte që unë nuk do të them Gjithata satelit që kanë njëri do të kishte Patoj një lloj sinjali. Që amerikane e konfirmoi. Nuk e konfirmoi, jo. Ishte kështu whistle blower ai tipi. Edhe Nuk, nuk e kontestuan. Edhe doli nga kjo ishte vetëm meme. Pa, pa, aq aq. Ishte mi, thjesht për të bërë një çik zhurmë që të pranoi si gjë, po pushoni me këto gjëra dhe interesante, se kaloi në gjën më interesante në botë që janë uh, klientët tan. Jam dhek si tan miqë që na kanë çu. Konspiracione nga publiku. Tema në Instagram dhe filloi me të parë nga miku i Yulli. Ajo rakia i Yulli të lasa, është ai Ajo rakia e Yulli. O Yli, po si na dhe atë rakin, atë ere na brave fare, më bla. Dhe Yli, thot konspiracioni, një gjëtë lutëm i ledzoje. Erion Velia e ka marrë pjesë në festat e pi didit. Hmm. Po së shu nuk, nuk, më duke të po, shu Po, së shu një që e pari që, o Yli, e gjëtë e bla. Se këta janë futur thellë, në, në desa eri, ta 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 për për dhe kajson, dhe i ri... Gjithë ditën me Sorosin edhe me... Ka qënë, ka qënë sa fetë gjithësit e... <laughs> e ka ditë e ka ditë atë çikull. E nuk, nuk i fare që të jetë fitha të pavditit aty dashej. Jo, bla. Drufaren era aty. Ja, valla, ishte te të zotë valla çafleti. Shumë buri mirë për të qenë. Hm. O, bla. Ani se po në mikrofon lutem. E ne kjo është për ty. <laughs> Ju e keni konspiracionin aty. Duam detaje për takimet e Eneas me alienët. Ja, është, po e tha, e tha edhe kaluar edhe. E ne, ne, ne. ne jepi informacion popullsisë, çka ka yes. ndodhur. <laughs> Kur kanë abduktuar. Kush ta beson? <laughs> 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 kush ta di më nik? Çallë shkoj nuk ka halle ta tregoj, ka <beson> halle <laughs> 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 kush <laughs> e beson Unë ju kam thënë që kam pa njëri e shil në fresë. <laughs> Ardi Voj Lahos, ku vete me këtë emër në Instagram ti vëndroje ti se s'dëgjen asnjë femër me këtë emër. Po kupton? Tregoj mi, tregoj mi kutonën e apo na thoi një rast, një rast. Këpani, këpani, ka parë një ka parë një në fres. <laughs> po jo këtë rast, një tjetër. E ne, një tjetër, jo po këtë. Ka parë ninja turtles. Aktivitete paranormale ndajt. Po ha pra tregoje pak. Tu ke qenë me mikun ton me Marvin? Po, kemi qenë dy dëshmitar si okular që kemi parë drita. Edhe kemi bërë sikur nuk i shifnin pastaj që po mirë mos na fiktonin ato. Po mirë ne ka qenë Close the Candles of the Third Kind. Jo dhe ishë klojë. Ishë në klojë. Ishë në klojë. Ishë në klojë. Ta një mund të këtë qënë dhe një i <laughs> fesë po që... <laughs> nuk besoj sa, ki, se... Ka zgjat 30 sekonda jo fesa. Po. Se pasaj nuk pati më. Po ku ishë në dritat në qëllë, apo... Jo ishin në faqët malit. Po ka që në i projekton të restoran fresku o burë, që ka në Po jo më blekë, po <laughs> fresku, së është në dajtë. Në shumë fresku. <laughs> Po. Ne e ka pa ndaj do. këtë, si deshifrohet kjo? Ninja e lexon. Noizi, pëlqe, si është fjala që përdor ti për? Tallomondër. Plak, s'më duket noisy që pëlqen tallomondër, pse? Po s'më duket, pëlqen goca, do të nuk më duket. Po Po s'më duket akuz ndaj nëzit. Nëzit yeah, muka... nuk ka akuz që ce... Jo, ideja është që e thon kështu si konspiracion, s'ka ne konspiracion. konspiracion se s'po. Që nëzit i pëlqen patulljoni. Ja. Pa mos ka ka fruta. <laughs> burr me burr <nu> ka fruta. <laughs> Po çfarë ishte parak, po, e për, për për kjo para? Po pse çje kjo? Vdekja Xhi Morrison. Vdekja Xhi Morrison se ah, ishte problematiko. Drogaxhia. Drogaxhia por ka. Shiko, Xhi Morrison u vdes për dorsat, ka qenë mega artist, po ka qenë person jo, që qe ka bu... ka konspiracion për. Çfarë konspiracione? Xhi Morrison se ai po ndikonte shumë në të shkuarën e këtyre të vajturit të ushtarëve të rinj në luftën Vietnam. Pse? Bëri shumë propagandë E po siç si, sh si bën shumë po. të artistëve atëherë. Edhe po ndikonte shumë në këtë imazhin e Amerikës. Pse sa di unë tani atë çash këtë imazh. Imagine... Po për këtë, shikoj për këtë, po, e këtë njëjta gjë është edhe për Kurt Cobainin edhe për thjesht droga xhika që në. Jo, ka qenë çiki degeneruar, themi atë që është. Normal. Njëri që abuzon të shumë. Si ishte artist, po që Uh, Nije, se kjo është dikasteri i punës tënde, lexoje çik nga Reni Kaziu miku jon. Do bjer çmimi i metrit në Tiranë. Jo, jo Reni Kaziu. <laughs> Nije, na fol, fol pak për të ska konspiracionin uh, fare. Nije, di ka ato dhe... apartamente të bosh, kush i ka ato apartamente të bosh? Ore, po çfarë apartamente bosh? Ato apartamente mm -hmm. te mikrofoni <laughs> fol. <funi. laughs> <laughs> <laughs> Nuk e di kush i ka apartamente ku shika apartamentet bosh. Ata <laughs> që kanë shumë lekë ka se apartamentet bosh. Po, Ata që mund të pastrojn lekët kanë apartamente bosh shumë. <laughs> po pse nice nuk bie çmimi i metrat katror në Tiranë? I pronave domethënë të paluajtshme. Po se janë të apartamentet bosh. <laughs> jo, shikoj tani. Ka janë rritur çmimet e materialeve që nga lufta. <laughs> Ma. Edhe rriten çdo vit nga luft, që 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 një ndonjë luftë. Që të të bien çmimet kur. Një, po ndërtusët kanë shumë taksa, Si qoka. Bravo. Taksa dhe qoka se dhe taksa, do të paguash taksa apo do të mbajtur. Bravo. Ë uh, këta pronarët e trualit që kanë tokat ku ndërtohet, kanë filluar të kërkojnë përqindje shumë të lartë. Edhe kjo është. Edhe mëriti. Po. Po çka ka shëllë? Pisa gjithashtu çon rritje. Leku A, pa, qakë pa, qakë i ndyr. Shille... Po çka ka shëllë? Pastrimi para se të parë. Ne do të jepë një personin që po na ndjek tani për të blerë pronë Tiranë, që të dojë këshiloj? Si ekspert e real estate-it. Ku të investon dhe më tepër? për? Ha, kënë i këshilo apo të kaj letë? Ku në gjithonë të apo? Jo, më në i këshilo, ku të dihën, Daniel? Po që, që këshilo të ju japu në? Ore, a i ka 1 milion euro, dhe ashtë në anglitë. Po, mi, po 1 euro, milion euro, 1 <laughs> milion e euro, bli ku duan, shë, dhe ashtë. <laughs> <laughs> Nise, <laughs> <dhe dhe> dhe... <laughs> këtë do e lezoj vetë, në harbi golli, mi se mi, konspiracion i magjit popullore që bëheshin me shumicën e parë. Ora vërtet Edhe shumë magji bëheshin diku. Në përshadra bëhen akoma. Fier bëhen akoma vëlla. Po. <laughs> <laughs> po, jo në fierën ato. Shumë lart. Po <laughs> ne as si shpjegohet e, e fierit dhe okultizmit. E magjis. E magjis. Po nuk e di, ka shumë nga fieri përgjithsisht sa eri bën i hall aty për plasën gjithmonë. Në magji direkt. Po. Po çfarë po, magji e bëjnë ato Ka për shumë i burë, zonë. Lidhim fatin në burë. Si lidhim fatin, lidhim fatin. Zakonisht kjo me... Do me thënë lidhim fatin e qa. Ne i copë që i buri që ta fusin në të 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 Shu o këtë gjithë në gjendë thonjë me flokë me. këto që ju bëjnë dëmë, që ju të shkojtë tërstë, po. Po këto Po pse tyfëm... ajo është dasha keq ajo me po, flok me me flok me thonj magijive... me gjëra po. Asa atë që bën Fioral bëso. Shumë pak magjika dasha mirë se u burr. Pse s'ka magji? Magjia është po çfarë është, është magjia bardh? Në në çdo lloj rasti është për të ndalu. Do të thonë edhe nëse ti beson që ajo nuk ka ekzistencë, do të thonë nuk ka vlerë, do të thonë është kot. Në thënë ndaloje. Po më thënë beson që është vërtet. e vërtetë. Shum... Është gjë e në në Është që shum... pa, dhudum. si në një kujt, një tjetri, është e vërtetë është që ti po manipulon realitetin për të dhënë vetëm unë. Diçka sipas dëshirës tatë në të keq në në tjetër, dituri Në të dyja rastet është diçka që duhet ndalu, nuk e dh kuptoj pse është është bër kultur kjo witchcrafti. Po pse ne ja beson Por e kam një pyetje magji. Unë mendoj se njerëzve i pëlqen më oj, shumë oj. aesthetic të Ore si do magia si do që ti të e... beson nuk si beson nuk nuk qëndron te asnjëra te të dyja rastet është diçka që nuk duhet të jetë. Po po. Edhe kur beson që është e vërtetë dhe kur beson e, e është e sumurës, si, si koncepti i sumurës apo është. Ikt Ic Mikael Angelos. Sa <laughs> <laughs> <Ta> më të mirë. Sa më të sagramë. Ju përshëndesim. E përshëndetje. Ua wow, mash... ka it's Michelangelo, it's Michael Angel. <laughs> jo, it's Michelangelo është E kemi mik të vjetër. Po po, mik i vjetër, mik të përshëndesim. Një puçë mund buz. <laughs> nuk kanë nevojë. <laughs> Zbritja në hënë. Ah, Stanley Kubrick. Sigur, <laughs> edhe kjo kam përshtypjen që po të ishte ka që sa një rjedhje do ishte diku. Jo, më jo, se nuk e nuk kanë zbritur ndonjë amerikan. Jo, jo, çfarë flet më si s'ka zbritur. Një rjedhje do ta kishte diku. Pallësh jo, me ato video kanë zbritur ndonjë ata. Dhe kanë bajtur kaq fshehur. çka ka video, se se kuptoj këtë E ka xhiruar Kubrick pra. Po pra, e njeh nga këndët. E njeh në dorë Kubrick. Gjithë ato puna është se ne nuk kemi pa ndonjë video jashtë tokës. Edhe ky është problemi që na duket e çuditshme se duket si studio nga që ka vetëm një burim dritçimi dhe hija është shumë shumë e drejtë. A si, duket si në kino studio më? Sigur e ka bën një një burim dritçimi si këto drita. Kjo punë kamerave nuk më më jep shumë ndryshime se normala atëre. Ti s'ke atmosferë aty që ta bëj difuzë dritën. Është është shumë normale si fenomen. Unë të vetë me dushime i kam me këtë punën e rezatimit, apo këto dhe që... Ate ka ka patur aq shumë pak teknologji edhe tani nuk shkojmë në hënë se është problem rrezatimi edhe këto. Re, po s'ke të bësh më? Ore po po. Ore nuk është më s'ke ç'kjo del nasa thot ne një shkojmë në hënë se s'kemi ç'a bëjmë. Jo, nuk shkojnë njerëz. Po pra njerëz ti ke shku qindra herë në hënë me thjesht po mino kot vetëm për të për të provuar këtyre që kanë pse do ai miliona dollar ata që tu provojnë. Ata ja xhojnë që ja xhojnë, çon dhe një robot. Ata shkojnë që çojnë thjesht çon robot dhe të sjellin shkëmbinj edhe eksploron. Po më çon edhe një robot. Po në jetën e njerëzve. Po rrezik i madh aty kur i ke çuar ata të dy me makinë llogaritë çon edhe një me teknologjinë që kemi sot. Po çfarë për çfarë se puna është kur ti bën një projekt ka edhe një qëllim se do justifikosh lekët e atyre donatorëve. Se di, e mo tash lekët e donatorëve, lekët e shtetit janë apo unë për çfarë do do të çosh, se nuk është se do. Ëmë si për çfarë do të çosh? Ma kjo kjo që është e xhiruar me Kubrick këtë se besoj do se do kse do një rjetë do kishte do kse da njëri që thoshte. Po ka marrë edhe ja, e rrodha unë. Në një ti çamë ndon kemi vajtë ndon apo jo? Unë mendoj se kemi vajt, por këta dy astronautët që kanë ngelën në space më pak keni parë këtë lajm? Po kanë ngel 2 muaj dorin do dër... Çfarë thua më ti? Do do rin deri në shkurt. Po të shkretë do dë ta. Deri në shkurt. Po deri në shkurt, po nuk është oshkurtën... osh se do rish atje dhe jeti në aty në vit. Po çe foto bën çado bën. Po çe foto bën. Ushimet, oksigjeni po i mbaron edhe qe ushimet. Qe nuk po i mbaron oksigjenin tash. Kto janë janë drama koti bën. Etmersh. Pa jo, se asgjes po ju mbaron kanë ushqime aty pa an me mirzenë. Ua, a mo ti tani a fut si mund shkosh për 2 javë në space, apo ti do një gjë dhe do rish 6 muaj. Pa 6 muaj se nuk Si 6 muaj njëri ollo, çaka. Ata pra ata se vitën gjithë tjetër. Por ti se do të më shumë se 3 ditë një gjipë, ata do rin 6 muaj. Ata janë servitu, janë servitu. Servitu gjithë tjetër pra po unë jam servitu për të ndërtuar një gjipë. E po servitu. po mirë, po servitari dhe unë 6 muaj në gjipë. Tani pushonin gjithë se në duhet ta mbyll podcastin me Jo, ka dhe një të fundit, një që. Mm. Du të podcastin me një e, konspiracion në fojza nga giti miku janë që ka bërë kryeve për në aty si për që e ne atë lutën fute pak të zëzë. <gjate> pa ja ku është të përse <gjate> Jo, fute që këtu dhe u të prua mua E bënd direkte, e bënd direkte e në direkt, e. Direkt, e ne, mi që mi, partia sloveneze, slovene, që i thonë të rani? Slovenska. Êshtë në votime, Slovenia është në votime dhe kanë jo. zirë... <gjate> Plak sa buda lëgë Dhe kanë dhirë uh, parullën, do më thënë që i fëton njerëzit të votojnë Slogani Slogani. Slogani sloven. Votoni për ne, që dhe mos përfundojmë si Shqipria. Në u e pashte, po. Slovenia. Që ne e rajmë futbol dit natë, plak. ne e Slovenia, që teke teku në raf Gjith gjith, Gjithë gangsterat e Ljubljana po, raf raftë këtu. Duhet para është e vërtetë ajo. Ljubljana është. <laughs> Duhet para është e vërtet ajo, po në fakt jo, shumë, shumë, e rënd, e rënd për ne. Ja, pra është e vërtet se ka në që u kiti, jo. mi se mi, ta mbyllim në podcast, kjo ishte podcast i konspiracioneve, ne do bëjmë një avë pushim dhe shumë shpejt do vim me podcastin i në qinda mërë mi që të A, të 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 nuk ditë që atë të them, nuk e marketoj. Ta, si be nuk e marketoj, do të, të im podcastin i në qinda për zotë. Nuk ka nevoj, lere. Më dhe më do Lere, podcast mos ka është bombë bërthamore vëlla, është, nuk e di. Po le, mos e ngrisë. Se... Të lutem mbyllë këtë podcast pa mos folur për asnjë qind. Po çfarë themi? Tho, për jo, dua, jo, dua të thuash një pozitive për njerëz, për burrat, për femrat, për çunat. Jo, jo, do mbyllim me mesazhe nga ato që duaj në njëri tjetrin. <NM. laughs> do po, i ke ti on dia. Mbyllën nice me ndonjë gjë të errët, ku diun. Po mbyllën me çfarë duash vëllai. Po iko të them ato që thënë gjithmonë tash i jap. Zoti më. Ëh, se i kam. Se i haroj. Bëni subscribe në YouTube, bëni komente në YouTube, follow në Instagram, koment në Instagram, share dhe më e madhja dhe ajo dhoro luroni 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 <laughs> dononi si që thot miku ju në dia lek edhe si që thamë dhe që parme që se do jetë se podcast në qinta nuk pranojmë dhoro më pak se në qinta euro ose në qimi lek se ka rënë euro <laughs> <laughs> pa, i bje në të nëtë nuk i të rëqim do nuk i të, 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 të rëqim Se është rritur pjaca orë, shfe me çfar çan api ndija tani. Po po. Me Toscanello 8000. Që gjeni çfarë nuk i bleu mi se mi. Okej, mbyllem, mbyllem. Mi se mi, ciao. Faleminderit që na ndiqni. Miru pafshim. 100. Shihemi shumë shpejt e 100. Bëuni gati. E ma apo e gjetëm? Jo, masën do e marr dikush. A do e marr dikush? Okej. Kështu që e humbët masën. Mi se mi te 100 bëuni gati çmenduri totale.